keni ardhur në Kalifornia. Bota vazhdon të jetë trazuar dhe për fat të keq pasojat e luftës ndjehen edhe tek ne, sidomos në ekonomi. Kryefjala e ditës janë çmimet. Ato lëvizin, një herë ngrihen, një herë ulen, pas e ngrihen sërish, por e rëndësishme është që ne të gjithë të gjejmë kurajon dhe mënyrat për ta përballuar sa më lehtë këtë situatë. Dhe i vetmi artikull, çmimi të cilit nuk ka lëvizur kurrë, është vetëm humori i Kalifornias. Do ta nisim sonte pa humbur kohë, do të shkojmë menjëherë në Parlamentin e Shqipërisë, do të lidhemi me dy militantët tan. Ndiqeni. E pra të dashur teleshikues, kam ardhur këtu që pa dhier qend, po pres që të vinë zemrat e mia, po pres me mall, me shpirt, me zemër të shikoj se më ka marr malli, vdeksha unë me zor, po pres. Tempull do mbulohet vetëm nga flamurat blu, vetëm nga flamurat blu, shumë shpejt, do t'a edhim këtë qërë. Nuk e di, kur t'a shof, do m'hiki lapa mrena, nuk e di qa them, nuk duroj dot. Berisha, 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 se ka dhe nga këto, rëm që flasim për doktorin, pra ndaj, për këtë Edi Ramën, do rëm ja, këthi e që kam, se shumë tuar qesh, se ja, ja, dalojnë, do të pësës. Shifeja, shif, shif. Ju lutem, kameramani ti mos e gjironi kundështarin, mos e gjironi sa i gri salat kot, a i ti haj p***tin e diramës. Dallon, shif, një shikon që edukate që ka, së shme pësën, i rë p***. U bë, plot një orë pak, që deputetët e Republikës e Shqipërisë janë me vonesë, sidomos këto të majorancës. Ora shënon 10:00, unë jam këtu, letë hajme ndërë opozita, se nësë kemi opozit fare është përberë, po digjoni motrën tua ju, a i ka dhe arën dhe farën, që martë nga ditë e mja, unë do të apres dhe nuk kam digjuar njeri të vdesi nga pritja, unë këtu do të apres ymër martë, lere qa grinë salat këj, fjallë ka pas gjithë më në opozita, asë njerë vepra, a i zemra i me fletë me vepra, ja kur të vi këtu vetë, ta marë unë intervjist, shikoni qa dëmë thotë. Këto vërtet mund, ose pretendojnë që kanë arën dhe farën, po ne kemi vullën. Ne kemi vullën, ne kemi bravat, kemi këto gjërat që janë për... Jeshtar boja, të keqe motra, jeshtar boja, ka një jetë që gjinjen, ka një jetë që gjinjen, ka një jetë që gjinjen. Ja, po ti shikosh deputetët e majorancës vinë gjimonë me makina, se nuk e kam problem do me thënë që për këtë rritjen e çmimit naftës, kurse neve, opozita, populli thjesht, ne që aspirojmë që jemi elita dhe ndeshmëria këti kombi, vim thjesht nga godina këtu, dy hapa e kemi. Si skudha, si skudha, se ata që janë deputet, parlamentar, ministra, duhet vizit zotri me makinat e tyre, këtu se atë kërkon të tyre, sa për informacion. Vazhdojmë jemi këtu drejt për së drejti. Berisha, Berisha. Që kemi? Shpetje, si jeni mirë. Gjesë. Aje nuk shumë morë. Do vip pushtet? Që si janë kingat e pëtëdësme. Si u gëdhit, mira? O me e të palokën. Gjesë. Përshëndetje, si jeni mirë. Ditën varë, Mirela, shpirti e zemra. Kalofshi mirë, kalofshi mirë. Putë, si ju e jeni ju të pësaj, si ju e si shpirt. Boba, boba. Po presë të gjatë, ba. Po si folë atyre të pësës. Po je zemra ime, shpirti im, shko si janë femrat e pësës, si shpirt si ju e. Ma që ka ditën mija, ishala, ymër, ymër shpirti. Ymër, po pres të gjatin unë, po pres të gjatin, si shpit. Ja, erdi Niko Peleshi si shpit, vdek shë unë, si shpit. Ditë mbarë, puth modra, ma që ka ditë e mija, të bap shë unë, ymër, ymër. Ja dhe zemra ime, gjithmonë vje me maqinë, sot ka ardhe kemi, falet, s'ka gjë. Falet. Kapi që ka dhe lëllë, hajde, qafsh mu, hajse erdi shpirti, erdi zemra. Zemra ime, shpirti ime, si e ditë mbaj shpirti, je përsh të shpirt. Yll, yll, unë vetë për ju roj, vetë për e ti rabë s'ke tërbe për atë të gjatën, që marë nga ti tona i shala, shime ti. Elva, ditë mbaj zemra, si shpirti e bërso. Në gjesi që që ditë mirë të keqe motra. Mirë është mbrojtja, mos e vri mendjen. Letë flasin kujtë e liga, sa të duan.
kolege. E vure re që kemi një orë gjys gati 2 orë këtu dhe shumë pak deputet erdhën dhe ishin shumë të ftohtë me ne. E vura re të keqe motra, po un po prisja atë mbretin e tërë shqiptarëve. Megjithatë s'ka problem. Edhe un mbretin e tërë shqiptarëve që do vi po prisja, po edhe për mua s'ka problem. Po si mendoni? A ikim ham në një gjë të lehtë për mëngjes? Kafe të jap motra. Po mirë, të rasun me këto tasje ba, pache, koke, pilaf, që gjërë shumë. Hajde, zeme se ne popull jemi. Se... Këta benqa bëjnë, sa më shumë të hamë kokat, ne aqë më shumë vërkojmë parku në ata brenda, e? Dhe kam përshtime se këtyre nuk i plasë fare për ne. E? Ikim. Hajde me vlajnë të. Ua, prit, prit. Nga dy militantët e zjarët, që ishte rubrika live nga Kuvendi Republikës së Shqipërisë. Nga tempulli i demokracisë shqiptare. Ju faleminderit. Nga tempulli i demokracisë shqiptare. Ha, do e dhjetë shtani në fundi? Ha. Jo, jo. Në ditët e sotme, më së shumti njerëzit mblidhen për të drekuar apo darkuar në për restorante. Vite më përpara, ca për i traditës, ca për ekonomisë, drekat e darkat i shtronin vetëm në shtëpi. Të vjetrit tregojnë se nga mospasja, këto vakte kanë qenë siklete për të hequr. Imaginoni kur i ftuari ishte një rëndësie të veçantë. Sot do të kthehemi 45 vite pas në kohë, tek familja e punëtorëve të dalluar. Dikush pritet të vi për drek. Dy shoqe ne, ne duhemi si motra një dashuri. Pona troket e porta dhe dashurin. Të lumë... La, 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 la. E kje fashizmi! Liri popullit! Uah, mirëserdhët! Mirëserdhët, shoku i smet. Mirëserdhët, urdhëroni si pintuaj. Shoku i smet në shtëpinë tonë modeste. Urdhëroni. Urdhëroni shoku i smet. Hajde. Hajde po mos reatoni shumë se nuk kemi kohë. Hajde urdhëroni. Po vim me lajme të gëzuara shumë, po dhe të kobshme me një kohësisht. Pse shoku i smet? Sonte, për darkë këtu në shtëpinë tuaj, gje kush do vi. Madhi. Mos më thuaj se do vi shoku bashkim, sekretari pari refit. Kushe pjerë shoku bashkim, mërë do vi omë shoku bashkim këtu, shtreja dak me ju. Më lartë, më lartë. Kushe shoku i smet? Më lartë. Më lartë, shoku Novruz, kryetari komitetit. O ta marë Novruzin, t'ja fus kokën hale. U të them lartë. Lartë, more, Gjevahir, lartë! Si jo, lartë, jo lartë! Po sa lartë, moj, sa lartë! Djaftas, djaftas! Djaftas! Shiko djaftas! Ua! Ua! Qa kaki, moje, qar kaki, moje, qar kaki! Gjevo! Ore, Gjevo, po që? Që, more, Gjevo? Ushtar, Gjevahir, që në këmbë! Ua! O shoku i smet, është një nderi madhë për ne, që veti madhi të na vizitojë... Gjemi, po më sasaj pithë shumë, ha? Shpate ti mërë, që e kështë vetën shumë? Po të vi... Shoku e mbirë? Po! Ua! Gjevo! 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 Ku vajti shoku i smet? Meti! O Meti! Shna bëre! O Gjevo! Ua! Feve bustin? Si! Jo! Si jo! Se shë vërtet! Se kam thyër unë! Dë gjo ma këtu! Do themi që ja keni dhëmë borç në një krushku, se po e erdhja i e patë thyër, të piu e zeza ti, më piu e zeza mua, e piu e zeza, e bardha, e kuqa, e piu gjithë i lberi këtë. Në regull? Në regull. Si shpërblim që unë do të ruaj sekretin, do i kështë tre javë në zbor, e shokjeve ta do vitë rinë nga shpjajme, se do lëmë vetëm këtu. Në regull? Hëse, do të angjisë unë atë, do të angjisë. Ta shi s'ke që ngjitë, do gjoni mua këtu. D'akord. Do vi shoku e në verë? Si do e pristi? Qa do i thua shkur të vi? Qa këngë do i këndosh për lavdin e partisë? Do t'i këndoj atë këngën për Qelo Mezanin. Qa këngën për Qelo Mezanin, more? Jo, ma këngën për... Këngë të ma, more, patriotike. Dysho që ne o shoku i smet... Dhe duhemi si motra. Si sot e në verit, jemi dysho që, eh?
Ti të na bëj shoqe, neve të bëj shok ty pastaj, na marrë ta përdrejti kështu. Ke të drejtë shok. Mua më morën telefon, more, çfarë po më degeneroni kështu, më truperoni. Më morën telefon nga komiteti qendror, më tha zgjidhni një familje të dalluar, se do vishë Weber për darkë. Dhe unë jua Juve, me ju kamiq. Ju më bëri ti shoqe ti motra, çfarë? Po un sjam punëtor i dalluar shoku Ismet. Un 87% e kam realizuar planin. Pushot xhevo. Mos e vrit mendjen për atë punë xheva hir, se di që ke besuar 78% e turp të vi. Mut. Po shqyrë që ke grua shoqenjeta, e cila ka kapur planin 169%. Po, shoku Ismet, e vërtet është edhe kjo falëndimës tuaj, jo shoku Ismet, që më keni qëndruar në kokë. Jo ta mam në kokë, po e ku për nejse. Ma shtë plasë i urdronë mua, të gjokë tu. Shoku Ismet, më falë, si kur qikonit në një shpi tjetër, se... Nuk... Gjevahir, do të hedhë hekura Gjevahir. Do t'i kësa hedhë dhe tani, po shtë të bëjqë të kam... Ja, e qartë. Burin e shoqesjeta, të kam burin e shoqesjeta. Jemi shumë të... Se do të fusja në spaq, e do t'i dhe në tërbaq, e do jave të tune limet. Në regull, qa do e nëzini për darkë shoku dhe në verë? Qarë? Pilaf edhe fasule o shoku Ismet, i kam gatuar me duartë. Hapu dhe, hapu dhe, hapu more. Qa more hapu, qa mëri, hapu, hapu më mirë, vdes i vetë. Qa të vrasë sigurit? Hapu dhe. Vdes i vetë mirë, vdes i vetë mirë, more, vdes, more, vdes i vetë mirë, pilaf dhe fasule në verë, thot. Alo? Po, shtë tua është... Jepja. Ju kërkojnë juve o shoku Ismet. Sht, pusho. Pusho. Pusho, po të temë, pusho. Pusho. Allo. E, Ismet jam. Po vjenë, mirë. Po e presim me përzëmërsi, se kemi njësh e të naroj sa malet e martë nga ditët tona. Ajde. Preshin, more, preshin! Preshin! Këtë preshin, more, se ta... Unë atje! Turshit, turshit, ja, si kemi, ja, ja, kush, shumë mirë. Ku të ulem unë? Këtej, këtu. Po, unë! Tire e karike, shokon e dhe aty. Këtu. Surdon, ja, këtu. Mere atë tjetërën, vem braba divani, shpejt. Shpejt, shpejt, mare se erdi! Ja, kësh. I kullu të koltuku, të fundit. Të koltuku? Atë. Ta shivje. Ullu! Surdon. Ju bëf të mirë. Faleminderit, o Gjevo. Ore, ka morti, zoti. Mese ju gjeta. Hajde, unë spese, po vje shoku e mirë, hajde tani. Jam shumë i gëzuar që me ne për drek do jetë dhe shoku i Smet. Po që drek, orto, të futim rap si ishtë darkë, ora nëndë. Drek, thot, debil, unë ati me Gjevo. Po mua më tha të ulem këtu, më tha për drejt. Ulu aty, më shu hashti, do vi shoku e mërë, po ulu aty, ulu aty, hajtë. Po unë jam shoku e mërë, more, unë jam shoku e mërë. Po isha aty kur të morë në telefon dhe të thanë, po vjen shoku e mërë. Isha aty e mora vesh dhe irë. Por e dila verë, mos më bëj kështu shakash ashtë mua, se të mora radio në ta futa në kokë të këtëva në kërëma. Mos po e mua ka shoku e mërë, një shoku e mërë ka Shqipëria. Te ke mërë tila verë, mërmut! Po jo më shoku Ismet, unë e kam emrin e mverë, ma ndruan kur do bëhesha kandidat partije. Samir, disave jua ndryshojnë emrat si të duan, dërsa mua, unë kërkova që të malen emrin Adriano, ma vunë Gjevahir. Uri Gjevo! Ky e mverë. Se për ti, për a thoshin edhe, i do vishë për darkë? Po mua më vdes dhe për fasule, më përqenj shumë, more. Po, mire, jo mua, të përqenj fasule. Po. Merë shoku në Gjevahir për dore, e i gledi gjysëm kile, ti sidni, të ne i gatuaj shoqajta. Shpejt, shpejt. Hajde, shpejt. Shpejt të thashë, more, shpejt. Shpejt, more. Hajde, gjo mua. Hajde. Hajde. Shpejt. O, shoku Ismet. Hajde, i ti li por dhe të hiqat, shpejt. Mirë, shoku Ismet. Besohet dhe pranohet nga të gjithë që burrat e kanë të pamundur të njohin dhe të kuptojnë gratë. Me raste ka edhe gra që e kanë vështirë të besojnë dhe pranojnë burrat e tyre. Ama, për të njohur dhe për të kuptuar u mjafton vetëm një sekond. Shihni se çfarë ka ndodhur çiftit ton, Xhuli dhe Cubit.
kapë. Jo aty, jo aty, mos u futa dhja dhe futemi vete. Futemi vete, s'ke pse. Ua. Pse t'këpusësh mishti? E këpusim ne mishin për ty, ma e pak... O, o zotri, urdo. Më falë, po ti m'kem punësuar mua, unë jam profesionist, a pse t'lodhësht ti? Po, t'kam punësuar, ty t'kam punësuar, sepse janë disa gjëra këtu në shtëpi, që kanë nevoj me dëvërtet për një dorë femre. Pra ndaj t'kam punësuar ty. Nuk ja. Po t'kuptoj, zotri. Tashi, dëgjoj pak, ideja është këtu që unë dhe gruaja ime, them drejten, kemi disa kohë që nuk ashtu si kështu, e kupton, nuk kështu si ashtu. Pa. E kupton veti. E kuptova. Vjet, plot dy herë në vit, vjet. Si vjet, akoma, dhe më thënë. Dhe po mendoja që mbasa ajo, vjen e lodhur nga puna, bën dhe pun të shpis, lodhët akoma më tepër dhe s'ka që bën atje, e kupton. Pra ndajt ka marrë ty. Mua të pak të më do dhe kundër, ta unë kur lodhëm shumë, dua, po nejse. Ku lodhe shumë, do më shumë, ha? Po kush i kuptoj femra që ti kuptoj unë? Ha, budala, budala. Të shi edhe njërë. Dhe... O ti, pa. E shikon këtë divanin këtu? Po. E di që kemi bërë ne këtë, në këtë divan apo jo? Sa e sa kujt i ngel kërrin dorë kemi luaj. Ha? Mjë. Po sot, po fare moj fare, fare, falë se po të regojme si qërte. Nuk ka problem, po gjëra që regulohen janë dhe këto mos e vritë. Shala regulohen, po qatë të më në shkrit. Mos e vritë mandin jetë. Qa po bënë, po pastrona aty ti? Jatë, po zemër, shpirt. Qull? Cup? Qull? Cup? Qull? Cup, oj, qake, qake! Gruaja, gruaja, qetëso, me qetësi, me qetësi, me qetësi. Mos më thuaj asgjë, nuk është ashtu siç duket, Gjul. Më falë, po pse po bërtet zonja, a nuk i ke thënë që sot do të vija unë? Jo, pastruesja? Jo. Desha t'ja bëja surprizë, pam, pam, surprizë! Surprizë, zëre se hëngra unë me demek këto filmin tëndë. Pastruesja! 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 Pastrusja nuk fshin kështu shpirt, po e me leckë dhe i hynë, ha? Po falë. Po ka pastruse profesioniste që fshin dhe në atë formë, që problemi ka? A, tjetra. E drejtë, ti kërkon profesioniste, edhe të bukur ma dje. Ha? O, një sekund, një sekund, si fillim falimderit për komplimentin. Përshamit, përshamit, përshamit i falimderit, komplimentit. O, cumë, cumë, të keqem, të keqem. Qetëso pak, mblidhe dhe veten. Qfaj? Ta bëra surprizë, pse? Vjen pse? Vjen e punur ti nga lodhje, domethënë vjen e lodhur ti nga puna. Vjen e lodhur ti nga puna, po. Vjen këtu bën dhe punë të shtëpis. Pa. Paga turp më të madh për mua si burr, të vish ti të bësh dhe punë të shtëpis. Ne masaj ku shkojmë te vendi atje për të lut kujt i ke kërrin dor, ti si e zoja as të bësh asgjë. Ashtu po si. Vjen vajza, bën punë të shtëpis, çlodhesh ti dhe të kam gati. Ë? Ja. Zonjë, të lutëm që të thoa, unë realisht jam thjesht pastruesja. E dija, Gjull, që ti nuk e më dëshira për mua. Kusht të s'kam? E dija që ti më trastoje, Gjull, po jo ka qapur e legalizon dashnore në sjenë dhe shpisi pastruse. Po së të shkja për të? Së të shkja për të? Së të shkja për të? U të ashtore? Po kënë të nuk është ashtore, amoj. Po së pur kam unë, po ku... Pun me zërë për të majtë ty, majtë dhe këte, a e interesit. Ma shtuk, në qenë, ma shtuk, në shtuk, në shtuk, në shtuk. A ka mu të se kam parë dhe më gjelozë se puna jote, unë po bodh dhe i këto filma, ka kemi, qa kemi. Pirmi logi, ej, shveti ashtu, pirmi logi, ku shveti ashtu, mi. Ku ti vjeta shuti? Ha pra, e pas ka të gjunë shumë të gjatë, kjo pas nuk e të zemër. Ika tje, a ka mu të si të lutë, më shumë shumë zesh, më të shumë, do të zidi, më vetëm thjesh, do bëjt sa punë dhe do i ka që më... Qfar punë është, qfar punë të shpis, më? Cila, i kam për vetëm punët, nuk kam nevojt për pasë të zemër. Pe ke për, më si përsh më, pra, më si përsh më. Pa, pra, po, pluri, një metra të poshtë, pas ke përsh, që ke përsh, që ke A ka mundësi ti dashnor, ti pastrute, ti se më nga trute qi. A ka mundësi që ci, se do më bërë i dal nga vetja, do më bërë i të dal nga vetja, se do morë gjërat e mija dhe do hiki nga këtu. Ka që do bëj? Ku do ikësh ma, ku do ikësh? Ku do ikësh? Ku do shkash tim? Ku do shkash tim? Ku do shkash tim? Celularin, hajde ti shpejt. Ku do shkash, ma, ku do shkash? Ua, ua, ej, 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 ku e qonë pastrusën ti ma? Marë gjërat e mija. Ku e qonë pastrusën?
Do iki, moj. Ku pra ku? Me pastrusën ku? Në motel, do shkosh në motel, mua, po. Unë motel? Po. O më qafsh halin di mua, do shkoj të shok të mi, moj. Të yllit, të gazi. Fal, fal. Pastrosh shpin yllit, t'ja bësh dzic, pastaj t'kalosh të gazi, nah, tas t'ja bësh. Po mi ma një pyti, kisha, më vetëm një pyti, po si 300 e duron këto, mërë vla? Ha? Si e duron këto, më qafsh kjo, më? What? Si me durona i mua, zemër shko pastro dhe në qik shtëpin e yllit edhe të gazit edhe ti bësh dzinë se që ke pastru se kshu në grupë. Hare pushon, hare pushon për trejshma. Mushtu pëtem, mushtu ka shpia, mushtu ka shpia pëtem. Une koka në tjetë shpia pëtem. Shqenë pësirë. A mureve që ka bura kjo shpi? He? Po shkët pastre dhëm në gjumit. Po dhëma gjumit e shtejmë. Zonjë, o zonjë, o zonjë, një se zonjë, o zonjë. Jemi duke përjetuar shumë zhvillime, lokale, kombëtare, planetare, dhe ju e dini që në një situatë të tillë unë nuk ja dalë dot vetëm, kam nevoj për atë që di gjithka. Doktor Perikliu. Doktor... Davoj, davoj. Da si ku po të rrashdi, Vladi. Doktor... Qa ku zhjo? Qa fjetimo? Da si ku po zhutanski. O doktor... Zveqja populacja! O doktor, je në skenë, o doktor, që më bënë? Vlad, shut up, shut up! Good boy, Vlad, good boy, shut up! O doktor... Sit! Doktor, po flet me ndo një qenë? Sit! Që më... Mjaft, ani, mjaft, hajde këthe u këtu! Shda ka bërë, është një disë! O doktor, je në regullë? Më falqë për to fjallohë banal, sytë, po flizja me Putini, thash me më qaj qatë, që mi ka... Hajde, I tash shut up, shut up, sitë, a ova si thonë rusisht. Po si va të fjallë e harrove. Se nga që ti 1888 gjuhë. E shudishme. Po. E s'ke faj, s'ke faj, t'janë bërë lëmë. Ka gjuhë janë zhduku. Ka gjuhë që janë zhduku. Po po, dhe ti i dija ende. Po, po, kiste një a gjuhë, ju zhduk gjuha. Dhe majmë dhe gjuhën asaj, e kiste si të kaftë. Dë gjërë, i këthejemi këtu, doktor. Kam nevoj, që do të nasuash sot? Po vaj, që do të dish ti, moj e t'leva, se unë s'mund të zbas të time në mbushtënë, që si bandon. O, doktor, unë pikërisht mire, dhe nuk mbaj do të gjithë këtë përgjegjësit, mbaj gjithë atë bagash i keti. Së shpo përgjegjësi, e shpo s'ke kapacitet. S'ke ku t'i fuzësh. O, doktor, dë gjohë. Janë shumë. Po, për idiotësira nuk kam kapacitet, është shumë e qartë. Vazhdojmë tani. U dhe. Do më të regosh në një gjë? Qa do t'i regosh? Zhvillimet e gjë? Për shëfën e ke lafin, që e moj duka pap. Jo, në fakt nuk e gjete, nuk ishe fara për asaj që unë doja të dija për te, po gjithës e si nuk ishe në një surprizë e madhe, kjo që theo. Nuk ishe surprizë? Jo. E kështë që të vdeku ju, që dhe me e duka pap. E dini, mandati i gjash. Po pse e me, pa mirë? Si pse e merë? Se e bën... Ju bën lavaj të ujë tifozave. Pa ndaj nuk do t'ali shëjfë shëfër. Nuk e ka të skuadat e dhe legete. Ka vetëm se ka të tifozat ju bën lavaj të ujë. Që nga e thellë, mirë. Ju ka bëhaj shumë lavaj të ujë, e ka përstudua, se që ka hëjtu një pik, ata thonë duka, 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 stadium. Vetëm duka, thonë, së tonë në zi tjetër. Ke pak në gjithë Tirana, sotë më shumë, Tirana, skuadra e zemë më sonë, o, këndojnë këshu, ta shi t'i gjohë mua. Tirana, ngellet aja në fund. Skuadra, me vetëm dën, S-K-U-A-D. Shonja e tret nga fundi, se tret që ti një e shenjë. Deri tani kemi A dhe D. Me skuadra K, shto kemi D, K, A. Dhe sku është uja, që angelet? Duka. Duka, pa. Pa, ata në mënyrë in subkoshie, në të thonë duka, duka gjithkohës. Mua me duke të rastësi komplet, kjo që thonë. Ja, si mi, digjo mua, për shemë, tifoza dhe Delvinës. Delvinës? Duqi la la la, duqi la la la, o, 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 bistica, në stadion, për bisa handu, a e stua, të të janë, i paj, i paj, ishte Diogjeni, që shkum një sa handën nga, themeli e vazhdojnë tjerë tjerë. Në vdes të këndosh të doktor, o, duqi la la la, duqi la la la, o, o, bistica. Përshëndro. Tu, tani, cën e ledzojnë si kë, anglisht. Ha? Kë, një, bistrica, bistrika, kë. Dumë që i la është dëja e pa, tu është du direkt, dumë që i la la la, kënë e morë, a, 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 dumë që i la la la, duka, duka, dhe delvinë, imagino. Doktor, dëgjo, me kajtë shumë... Prit, ani, prit, dëgjo, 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 pëse vetëm në Shqipëri është duka, moj, duka është okta podi botës, moj. Sa, amala, paca, inte, amala. Këta nga mba vetëm anë nga duka, se s'kishin ku ta fusë, moj. Dëgjo, me kajtë shumë sekretës a diti, doktor, si ka mundësi, si s'ke frikë fare.
Ke gjithë këta armiq. I kam përkushtuar jetën shkencës siç ja ke si përkushtuar ti modës. Uime se të pash kisha mbi dy çakshe të fustane. Uime. Okej, okay, doktor, dike ndonjë gjë, se mendova që s'di e fare. Si s'di kam ju, ju kshe filloni të thasë show girl. Si të fustane si përfundim. Hajde. Rikthemi, hajde, kthemi. Doktor, shqipe ku doja të dalësh, a unë të këma luma këtë u këtej? Respekto publikun. Po një më thua i kthemi, pastaj thua kthemi. Po talësh me mua ti. Ja bu në mosh vajta 42 vjeç, s'ka më esin tën. Duhet t'rregoj un kujdes me ty. U vë. Atëherë për malumen, e ke dëgjuar këtë zhurmën e madhe? E kam dëgjuar. Ju mori kaq euro, ju mori aq euro. Ju mori dhe mund ju mori. Ha. Tash në lek kam ai po. Po si është e vërteta pra? Po e vërteta aty që ai ka qen gocë dhe është bërë çun. Çush. Ka kaluar Ylberi. Ose kisha dëgjuar ndonjëherë. Nuk ka bërë operacion se po ti do vinit e unë. Ka kaluar Ylberi. Se kisha dëgjuar ndonjëherë to do. Po dëgjoj mua, po ku ti dëgjosh ti? Ti hi mes katër muave. Mi më mirë se do që ti jetë doktor. Çfarë çka ka ndonjë gjë këtu? Tani që ne duhet ta mësojmë. Kaca pa paskena shumë në dyshim. Ah, do të thonë e pranon dhe ti që ka diçka mban erë. Po normale që mbaj erë, se o do me e me shketë, unë jam përshua shketë, se ka o do lartë, jo, s'kam këtë lartë të e ditë të puna jo. Jo, doktor, më falë, nuk e pata, jo, e pata që mbaj erë puna e malumës, po pse ti sa kohë ke pa u larë? Sa kohë? Kam? Sa ditë, do me thonë. Jo, më jo, për ditë, nuk e matë me ditë, unë asë me o. Me qa? E matë me solstis djelorë, ku e solstis i dimën, ku se dhe në vitë larë. Sepse të bënë, ujë të bënë keq për trupin. Pse të largoni në gjithë informacionet? Jo, jo, ujë të bënë keq, të bënë keq me lëkurën. Të bënë keq me lëkurën. Të thamë bakur, të i gjoksin, nuk e ditë. Shumë të ujë. Ke bërë... Ke bërë plashtë i vjeti. Jo, si isha shtë të zanë, se le jonë të... Po, dush. Atërë, e rikëmi të maluma. Po, ja, fakt e shkërcoje, kemi të maluma. Qa ishë, qa te maluma, a i do këtë manoj lekë, si shta thash, sigurisht, po ishte gjë gjë u bë për të upen biljetat për tjetër njëri dhe vajti maluma si për fundime, kupton? Se kush ishte? Ishte për të bë koncerti dhe vitë gjëralë, njëzit për të përën biljetat. Kalosh i dritës, i dijes, i pashjes, shpëtita i botës. Po prapo... Nuk e do njëri malumen. Po prapo, doktor, me devisin, për shdo javë, po nuk e do njëri malumen, i zhimlet për devisin, ju doli maluma, thanë qa është kërë këshu. Po pëse sikën? Po sikën, po sikën se ja abuzoj me shumë e këshin për biletën e, që ato bërin, ta që e për mjë për hajtë dëgjojmë këtë thanë. Okej, okay, doktor, okej. Okay, unë isha aty vetë, nuk e do në njëri. Ti isha aty? Po. Vërtet? O e se donin asë fëma, se mi të shunat, pa asë fëma që mba që si seksi nuk e donin. Dëgjo po ato që u hodhen? A që i hodhen e shqipetat? E shqipetat pra? Se ku ja hodha unë, mos kush si hodhen fëma. Po doktor, po si hodhen? E shikon që jam më i mençur se shkujton ti, se ti e di që unë jam njëshi për mençuri, po jam akoma për më të surprizoj çdo lloj imagjinat. Realisht, kisha vënë një kam një përgjus audio dhe video. Do të tregoj se ç'bëj maluma me ato çipetat. Jo, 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 jo fare, jo. I shiti më plerë. Kaq pak e kam. Ah, okay, okay. Ktu do e di. Mirë, doktor. Faleminderit, doktor. I shiti. Okay, doktor, e kuptova. Mbaruam. Dhe mos më hapë babet e çipetash. Të lutem. Jo, unë bënë qëti që i kishtë ti me vete, si do ishtë tjetë. Hajde, hajde, se do t'japë... Ti mos hapë më ma petët tila, të lutëm. Do t'japë një... Dhe të kam t'i vajtën time, të lutëm. Do t'japë një qaj, do t'japë një qaj, hajde. Një kamomil, një kamomil, një kamomil, duaj kamomil. Një qëtësorë, një përshëndetje të dashur shqiptar, mirë se erdhët në edicionin informativ të lajmeve me mua dhe Seksi Gaqa, Sharmantin, Finesën e informacionit shqiptar. E dashur Marina, do doja të më prezantoje më mirë herë tjetër, kam nevojë edhe unë për pompozitetin tim, me gjitha të kësa radhe, po ju afalim. Filojmë me fest komtare, festa e ditës së verës kulmoj me koncertin e këngtarit të famshëm botëror Maluma. Por mësohet se këngëtari ka ngelur i zhgënjur nga eventi, sepse sytjenat që i kishin hedhur vajzat nuk i rrinin mirë si mas. Politik, zgjidhet presidenti i ri i FSHF, Armando Duka, më falni, kjo është lajmi vjetër, kjo është i 2020 vitëve në përpara, 2012, ku di unë. Po, kërkërndjes, zgjidhet presidenti i ri i FSHF-s, Armando Duka, të dashu kjo është lajmë i vjetër, që ndohë tu? Kjo 2017-ës kjo. Ore, pëse keni vendosur lajmët vjetër tani, të lutem.
Oh. Më në fund është zgjedhur presidenti i ri, më i riu i FSHF-s, Zoti Armando Duka. Kjo ishte i riu. Bravo. Faleminderit. Fronti luftës. Lufta mes Ukrainës dhe Rusisë fatkesisht vazhdon ende të jetë ashpër dhe larg përfundimit, por e ashpër gjithashtu është dhe goditja që Rusia merr nga aleatët e Ukrainës, blogerët shqiptar që shkruajnë në story Fak Rasha. Ekonomi, gjendet zgjidhja përfundimtare për çmimin e naftës, qeveria ka dalë me zgjidhje shumë praktike, sipas së cilës nafta nuk do të jetë më problem. Mjafton që të gjithë të blini makina elektrike dhe nuk do t'ju duhet më nafta. Sipas ekspertit të qeverisë, 30.000 euro i gjen robi për një makinë elektrike. Ajde mendja koqë gruri, ajde, të lutem tani. Pa çan të shakara tani, 30.000 euro, çfarë flisni ju? 30.000 euro më duhen mua ti bëj për 2 vite, oj dashur. Kanë pierdhur ta, o Fation, kanë pierdhur, mbyllë, mbyllë. Natën e mirë dhe miru pafshim. Lufta në Ukrainë na ka prekur të gjithve në një mënyrë apo në një tjetër. Tani do ju tregoj mënyrën se si i ka ndikuar Shkodranët dhe Skraparlind e Klanifornias. Ndiqeni. Mira, arati tu. Jo, jo, këtu vetëm rehatë që nuk kemi, na kemi në mes të bubullimave, në mes të plevitit, në mes të ftomës, nuk e marrë. Ustreuma, me ustreuma ça? Falo, kryesh, po këto fast me pamuk, pse i ke marrë? A sa sa i trash je marr bab? Po janë për barrikad ma, janë ron edhe gur bishticiniet. Nuk e shpën plumi mar, janë diçka janë. Më arë lufta se për... O, djem. Bishti sini në shpën lastisja, mërë. Ja, mërë bab, pa ja mërë bab, se je i vogër ti kur këta bua plash në bishti sini. Qa lufte? Bishti sini këta bua plash? Qarë lufte? Qarë lufte thua, se nuk po të marim vesh? Po vjen lufta, ma je Ukrajins, po vjen lufta. Po vjen lufta? Gjendja është tepër seriozëm. Shumë mirë, po vjen lufta urdhro, të gremë një doli. Ti uroj me luftës mirëseardhjen se pas kardur që nga Ukrajina. E dashur luftë, na, gëzuar vla. E dashur luftë, mirëseardhje, gëzuar. Qa i du bave, ne njerë me këtë të litë. E mërë, pa. Po unë i musha qa, hajde. Një sekund, lufta, që pun ka marë lufta të nëmër? Lufta po erdi këtu desë për bukë, këtu s'ka me hangër, s'ka me pi, nafta nëllë, këtu maron lufta. O bab, sa i trash jenë geografi ma, pa ashtë, i tu ashtë maj dy hapa ashtë Ukrajina ma. Shkën lufta e degredën, shkën Poloni. Pa atët Polonis dzehen, dzehen atët Polonis, ta kalon në Malt, nga Malt ta vjen Pogradec, prej Pogradecit shkën jenë Gjibraltar se bëni pushim lufta aty, ta kë vjen Librasht, mas Malit vjen Tiran. Vjen Skodër, vjen gjitha dhej. E si e me Google Mapsin, je e i mal, kaj. Jo, me lejoni të angrej një doli për Gjirblatarin, me që fillon me Gji, se në na ime ka pasur 2 Gji, një me qupë është i me Raki, dhe ne kemi pyrë dhe 2 na ime Raki. Ja këzuar për nënën, për nënën dhe për Gjirblatarin. Para këzuar, për nuk është momenti mërë me që doli, mërë i duhet me bo herë, mu bo gati herë. Me bo gati për shfarë, po mirë, më filloj, më bëjmë një list për gjera që na duen. Më pëlqeu, du të me boj list për gjonat e nevojshme. Të pëlqeva, po unë nuk të shot do të me atë sy që më shikon ti që të pëlqeva. Unë të shot si krushk, nuk të bashkëtoj. Jamar gamarja, jamar gamarja. O, shifti, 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 një minut, shifti. Një minut, fokusohen atë lista se përna shpartin. Fokusohen atë lista. Pa, të shi, një gjoni pak. Në duhet se zban, me shenu, se ka muarja më gardë i përgatitun me zdi laps. E filojni pari. Ka muarë i përgatitun me shenu. Për gjithë i fletë bështë se në kena kalu disa lufna dhe shizë janë plotë këta. Gjonat bazike... Për shëmë, qa gjera është bazike? Qa ki pruti? Djathin e reguloj unë. Djathin. Ja, kërka shëllë, djathin. Semo, djathin. Pa jamar zagamaj. Me shfarë do të apim rakinë. Ja, ja, për të se e reguloj. Djathin, shumë. Gatitet paren. Gatitet paren. Filim në duhet revista. Revista Playboy me femna. Me fotografi. Po që punit kena me revizën Playboy marrë babë në luft, kena luft, jena në bunker marrë babë. Prit se hapun, prit, shiko, këto fëtyra, masit kalon një 2-3-4 javë, e disit të duken të femnat masinena, e disit të duken. E ke mytë, shiko i fije, i ke nuk të kompletike. E ke mytë marrë babë, e ke mytë marrë revizëta. Shiko e marrë, shiko që farë lëkumit, doaj. Me femna. Më falë, këtë me pa ma mirë, këtë apo këtë. O, shime i ke Një sekundë të lutem shumë, atere, dëgjo mua këtu ti, ta ngërën me dollu dhe ngrisë e ti, për këto fityra,
që ndoshta nuk janë ashtu. E? Si ato, por, ato nuk janë këtu me ju për të mbrojtur e për të vdekur bashkë me ju. Kështu që këto fytyra ndoshta janë më të dashura edhe më të përshtatshme për të qenë këtu me ju. Kryte lanës më të dashur. A, shes, bravo, jo, jo, më të dashura, por ja, si janë këtu të të mbrojnë për në qimë nëra se vjen lufta. Ato në akzojnë, nuk të mbrojnë. Deshi, e kalu, pra, falë, pra kena djathë dhe dhe pa, tjetër bapë si marat djathë, tjetër bapë. Tjetër, karikus me kabël gjatë, me tre vrima. Po qëra duhet marë bab karikusin? Harxon marë bab live në TikTok, harxon baterin, harxon baterin, duhet me nejtë. Pa mi ma bab, a TikToku ashtë, a duhet me taman me gjerë, ashtë nevojtë, mas më ban, bab, mas më ban inutil. Gjo, jetu më bëj inutil edhe, nu, i pa nevojshëm. Dhe ne, skrapalin, të nuk meri me këshu gjira fëmrash, por me gjitha të për e ngremi idoli për të TikTokun, qëfar do qoftë, hajde, me fund, të zuar, këzuar, po që ti bëjmë tani, janë nga këto të grave, po bëjmë të gjera, hajde. Pa lele marat djath, leqme, lele marat djath. Pra, e kena baterin që i mësme në rrë. Qa keme djathin ati, qëfar e të bëjmë djathin ati? Një sekund, ka me i përpazim fundit. Priti që rështoj pak kena pra djath, kena revistat me femna lagurisht, kena dhe karikuzin për TikTok. Hej, shtu pra. U i tjetër, bab, se arrova të nësishme. Unë mendoj që të marim shisha, që të bëjmë bunkerin lunge, që të kalojmë ko, edin? Dhe për pos lunge-it, të marim dhe pufte me van kamt, sepse të marim televizor, PlayStation, të mina letran për Murland 500, të marim edhe tavel, që arrume tjetër? Dëgjo, më falj, ja të themun, dëgjo. Ti akoma je i ri bashkë me bashkëshorten. I dhe një poshtë e bën një tjetër, se këmë ba kam baruar, ka pjerë. Mire ka mërë, bab, mire ka krushë, pa t'ja ki pjerëda, pa qoj langet, mërë, qoj langet, në lënë mërë, në duhet gjona, u duhet tinitare, ne, ma su bëni në t'il të thashe dhe jërë duhet gjona... Fali sekund, fali sekund. Kemi dhe djathë. Pa e mërë më beshë atë djathin të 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 Rekë 24 karatëshe. Falë, falë, kësë është mirë, kësë është zëgëmarit. Se, jo, jo. Lufta mund zgjasht një vitë mërë zëti. Me këtë regi. I ka më bërë hesapit aqë mirë, sa që ti nuk të vete mëndja, se ti s'ke mëndje fare, e the do t'a bim longe. Ta një gjojmë, ta një gjojmë. Ta një gjojmë mua këtu. Viti ka 365 ditë, përveç se po që viti brishti që ka 366, po shqyre zotit të madhë, kjo është nga katë fortë, nuk është i brisht, ka 365. 365 ditë. Ta një, një doli normale zjatë 20 deri në 25 sekonda, por ne jemi në kohë lufte, që që nga halli se mund të ege duke goditur, duke gjuajtur, mund të bëjmë nga 20 deri 25 minuta. Ta një, 365 ditë, me 25 minuta, shumëzim për 4 veta që jemi, në njerë kuj pi, në njerë spi, bi logarit vetë, i bje 369 ditë, ose 370 ditë, që i bje një vit e ca ditë, do me dhe një nëngere janë 5 me dopjo, mas vitit për të festuar fitore në rrasë fitem luftën. A ka mundësi edhe i herë se jena me pëdën edhe me zëri bëjmë të logaritë, e kuptën edhe... A ka mundësi i se nuk e kuptova mirë, e bab... Delet e pro rakia, do me... Po jam marë bab, në lini ratë, ne kena nevoj për gjana jetike, marë, se do jetojmë i tu të mëllun... Një atë e pëthëm, marë, një atë e pëthëm, një atë e pëthëm... Qa ke marë ti? Qa ke... Më farë një, farë një, farë një... Po ti, qa ke marë? Dalë mërë, jemi serios, jemi prag lufte. Ju thash, kemi dhe djath. Pa e këmarë me... Pa e këra marë me djathin, marë. Po pëse mo, vezisha ti? Qa problemi kemë në djathin? Pa e këta goja pëta jam të... Qezi, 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 Kena revistat me femna legoric. Më falë një sekundë. Kena lanqin. Po ti, qëfar ke sielur ti se nga habit e ti? Bukuri, i të deshta me dalë, më për ju e heqe. Ajarë, që ke siel? Unë jam mundu shumë, i kam ledhë dhe kam pru një thes plët me barzaleta. Aha! E? Me ushi shmirtin, ma. Me na mytë, e? Me ju mytë ketë, ma. I këmore, do të gjojmë ti ne një vitë e barzaleta, po ti që dhe. Qa keni, ma. Qësiva i herë, ma! Ta tërp lufta atje ju bani protestu! Tërp keni! Ne e herë shëgjë jena mirë me shnet, kena njëri tjetrin, e përkdheli me njëri tjetrin me fjallë, me barzaleta, me raki! Rujmë shnetin e njëri tjetrit! Në regullë! Për i kjena ka mbajt gjallë, Markush! Ke të drejt! Kjena ka mbajt gjallë! Ke të drejt, more! Me letë, themi fjallë! Po! Ka full, ashtë bukur baba,
sa që jam krenar që kam këtë babë dhe s'kam një zotë gomarit. Faleminderit. Se nuk kishe zotë gomarit. Dhe propozoj me ngriti dolliun me sërinjë. Jo. Po qonë dolli ti, po unë dhe marrë shpirti i mërmurit. Po kam ty oshin presë të ngriti një dolli. E nuk e pomeloni. Dolli të këtu, i ngriti vetëm unë. Se ndryshe e vura aminën këtu e i këm të gjithë dhe samës. E u qecu. E agravu shumë situatën. Ka një arsye pse më kanë zgjedhur dolli bash të gjithë zonës së skafarit të sipërm. Rregull. Po e ngre këtë dolli. Për qytetarët e botës. Për qytetarët e shkret Ukrainës si po vuajnë. Tiranin. Je një idioti që po i vret kot së koti. Sepse ashtu mendon ai që është drejt. Po e ngre këtë dolli për fuqitë më dha të NATO-s, aleata që nuk çojnë ti ndihmojnë. Po i ndihmojnë vetëm me llafe e u dërgojnë armatime në Fshehurazi. Pse nuk vjen? Mbaj mend. Nuk mbaj mend, po kam lexuar. Petro Marco thoshte, kemi vaktu luftuam vullnetar në Luminebro në Spanjë kundër fashizmit të Francos. Pse nuk quajnë qytetarët e botës të vend të ndihmojnë vullnetarisht Ukrainën atje? Pse nuk ndihmojmë ne njëri tjetrin këtu? Pse e bërtasim vllajt sip që ka sel djath, por nuk e marrim djathin ta provojmë, se mbas është i mirë. Pse është djathie e ka blerë 12 lire kilja. Pse nuk ti jap një shans ty, kur më thua që më ke qef? Po të them direkt të shikoj si krushk e të vë barjera. Do shta të dritë të pishka e bukur. Da të mirë, da o qifti. Ja kësë duar. Ajde me kumë. O të shemë, o të lodë. Ajde me kumë. Ta shti bab, ta shti unë mendoj, ta shti mendoj, se është ta mën momenti me ju kalëzu i Barcelet. Tani, jemi se dhe unë u lodha dhe u e të aksionova. Për një moment thash që thej me shku në banjo, se përna shkohet për i mend banjo. Ja, maje edhe pak, atjerë. Ta dhe gjojmë. Ishte i herë, prit. Me në këte? Ishte i herë, një djallë. He? Një dojës rukës kjo. E, pa, ma? A ty dojës rukës. Shë ka me të bit. Pa një zënjush. E cila gjithashtu, pa e ishte rukës. E, brite, etina. Gjitha me ka me të bit, e? Një dojë kjo djalli. O zënjë, prit, mej. E, mërma? Prit, jesë, mduke të e ka trova, prit. Duke se ka këtë, ishte kjo djalli të esë, erdi kjo zënjushe i tha, ja me priti herë mërë. Ha, mërma. E ka trova, ja, duke se është djalli, nuk i thot mërë djalli, i thot zënjushe. Edhe, në të shesh momenti, është momenti që kjo djalli më duke, ja me kjo djalli më i thot saj, kjo djalli më i thot, apo i thot kjo vajza, ma tu shmedi kjo Barceleta. I thot kjo vajza, a i, ja me i thot kjo djalli. U shëmë duhe morë vesh të shi, a kupton, a i ka thonë, po se s'ko kuptim i thonë vajza djallit mërë. Duhet i ki thonë kjo djalli, i ka thonë i gjokë sa i vajzë. Nuk ka si mundësi më ropë, nuk ka mundësi më ropë. Putin! Të hëngësha mutin vlaj në avra. Skuadra e policisë e Klanifornias është trajnuar për të përballuar çdo situatë ku vihet në rrezik siguria publike. Edhe në situata që ndodhin për herë të parë, ku edhe policët më të kualifikuar mund të gjendën të papërgatitur, heronjtë tan kurrë nuk gabojnë, sepse ata veprojnë gjithnjë sipas protokollit. Skuadra e policisë. Unos e dosa. Skuadra, ndalu atëj. Më faljtë, mund t'i bëj një pyetje? Pa. Qa është dosa? Nuk e ditë që është dosa? Jo. Dosa është nona e gicit. Ke hapë ferm derash? Uj, trash! O spanisht! Spanjisht e gamë. Një, di, unos e dosa. Mire the, sa i trash. Na faljë. Aba, a gjini ju se qish dita është sot? Po, e di unë, mund përgjishim? Po. Sot është dita e larjes e borgjeve. Shumë e. Bravo, Kalçuk. Pardit. Shumë e. Të shtaj, dëpthush mu, sa lekt ku mund të e? Ti mu. Ha? 20.000 lek. Shumë e. Bëjtë shlirja në vend, sëtë. Po si pate? Jo. Mirë du ishë. Si, ja, ka regla. Qiko, po si pate? Të shtofshin. Oke, falem derit. Të shtofshin.
Ta e palosh. Pa që dhëmë, pa që dhëmë. Po, shef. Pa që dhëmë. Mua një 8.000 lek shtë vjetër më ke, shef. Jo, janë 10, nduket. Jo, jo, 8.000 lek janë, shef. 10 mërë me gjitha to di birek të copë në gjathit në dhaltin? Po jo, birekun dhe copë në gjathit kam qirasur unë, ke nga mua. 8.000 lek më këtë parë. Letë është se do kujtoj se do me më korruptu e këte andë e petë thash. Po ti kam blerë me të zemër mu. Ske fuqite me më blerë mu, me më qirasur mu. Qa është pak këte, për letë është dhe? Mishë, 8.000 lek. Vërë e pëshkimi. Ata lejmë për javës tjetër, o shef, se ashtu e pata halin. Nuk e lëm hiqë për javën tjetër, po si mas reglit dhe ta gjysh sëtë. Sepse bohen 1.000.000 e gjimës si mi ke e bërës. Ke shumë drejt edhe unë kom t'i dhonë lekë, se sa jam unë? Kom t'i dhonë, po kom t'i dhonë javës tjetër. Javës tjetër. A e ti pse? Pse? Kom morë dy neshet sigur, ta kom t'i fut ka 100.000 lekë me morë 4.000.000 lekë. O, kam zbuluj se kretë qef du me althonë kretë juve. Veni skedina, veni në ritrasmetim se del fix rezultati sa që keni pa. O, 100%! Që ka i diki që ka? Pa, hala me skedina vazhdo këtaj? Me skedina, shef, u mëllën garat me shenë, s'kemi qaf. Dë më presish mu, ma s'pune, more vesht ajo, si kum një din lafe me taj. O, kryu, shef. Skuadra! Gjaftas! Dero! Këtej, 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 këtej. Këtej! Një jetë dhe nuk e mësuat, ha? Si jeni? Ma e si shkove të e? Mirë, falim deri, do të vazhdojmë pak shpetë se nuk kam kofarët mere me ju, se kam 811 punë për të bërë. 811? Pa. Sa emisionet e qanit? Po te u shave ka të shpojtësut. Shef Bilali, jam shumë, të lutem më të gjo, jam shumë po shumë e shgënyer nga performanca juaj ditën e shtunë. Dhe jam duke menduar që t'u hiqet dita e punës. Ne? Pa. Që shish kemi bona? A, atë do ma thuash ti. Atë do ma thuash ti se qëfar ka ndodhur nuk e kuptoj. Të gjitha këto trajnime që kemi bërë gjithë të kohë, si keni hedhë në koshë këshua, jene në të rezi. Nga provo me ca gjona tjera, o shefet shkese për zotin jela të fort. Ju do më thoni se qëfar keni bërë ditën e shtunë. Palosh, para. Po, shefe, gati tu. Qëfar ke bërë ti, zotrote, ditën e shtunë? Unë rojë objekti, shefe. Cilin objekt ke ruajtur? Objekt magazinën kryesore të rezervave të mjellit, shefe. Shumë. Qa mjellit, mure? Qa mjellit, mure? Nuk ka asilë rezerve, aty e vetë muret, më qa ke ruajtur ti? Po, shefe, mua aty ku më len, aty më gjenë. Nuk di unë qka brenda, qa s'ka brenda. Mua aty më len, aty isha unë. Gati tu tërfolë. Ktheu mërë në vënd aty, ktheu në vënd. Sa heri këmë bo kontrolu në këti natë ditë, unë asë njënë se këmë kapë në gjumë që këtë. Pa shumë i regullë. Nuk flenë aj. Palosh jo i regullë. Nuk flenë kur. Ashtu, a? Asë njërë. Kalçuk. Po, zhë. Nishtë anë i dasëm dreke. Me DJ-i kështë, po, se madhe mirë me thonë drejten. Ashtu, a? Si ke knash farë, a je në Terezimur, e në qytet bëhet nami, ti vërdalisër në vërdas ma lartë e poshtu. O, o, më fali sekund, martova e qifin që në halës, është 53 vjeshtë në angelin derë, do t'i bëjmë të qogënë, qa kuptimi ka? Bo, legat ja odha, qogënë ja bona, si burat, si bobat. Jo, jo, për atë ke bëmë. Nuk ka faj kalçuku se i kumë dhonë leje unë. Martoja qifin, ma qifi shket, u bo 6 herë si martohet. E me në vitin 6 herë. Se ku e ka defektin, nuk e di. Po mirë më shëf Bilali, a i s'ka faj, ky s'ka faj, ti s'ke faj, unë s'kam faj, po ato që e rahën. Me leje, shefe! Në shofë se e ke fjallën për atë protestu si si e zgërdhim ndru, maj përgjësin e plotë si polisë. Porre, për atë e kam fjallën, a mund të më tregosht të lutën qëfar ndodhi? Gjdo gjërë ka shku si mas për të kalit. Më treg... E ka pas atë... Shto gjo si kam bo, e kam bo në bas të regullave si nga ka thonë shef Bilali. Po s'bini prej e provokimeve dhe reagoni sa po qipni diçka abuzuse. Në regull, deri këtu je shumë në regull. Vazhdo të lutën që farë ndodhi? Shku protest, shku protest. Shto gjo më regull, ishi të folë ato ullin, nafta të boni, këte boni atë, shto gjo regull, s'pa tja si problem. Në laturni, dorëzo vajgjora, tu i ikë për shpi. Kur shofë të umledhi protest tjetë? Një sekundë, një sekundë, kuptova ndë këtu pas protestës që ndodhë. Pas protestës, pra kur isha të ikë për shpi?
kur shof vi ambient tjetër të umledh njerës. E, ishte super protest, me thonë drejtën ajo, se kishte goxha goca, me thonë drejtë. A la me goca shumë. Ua me dekoltena, më bua, ishte njona kash, më bua. Orre! Filova të uzon me adam, ose po me afrote e furta, shikalej, më au! Orre! Që shumë thamë, orre! A ka mundësi të fokusohesh, hishti gozat nga mondja, qëfar ndodhi? Kur tel njoni, si për në sken, me flok të bardha, tuknu! Piles kishte dhe ca hërcime shumë qutiqme, që së po mu lishin me ti protestus, thash kjo kretari si i kam ledh, i dha shë arë qurë, zbrit për shpejt s'kenej, zbrit për shpejt s'kenej, thash. Gjote bota i se smerte e veshma bote mu me gjumë shumë, si kasme pa. Se si më folte si, në gjatë e këshu si kakolon. Qatë unë dzeva unë masanej, një qitë shkopin e gomës, e në mërë, gjek, gjek, e ku bote të e këmpe. Po, mjaft, se nuk kam dërmon të dëgjoj më, pa jeni të rezima. Pa e dini kë keni rahur, more. Ka. Po keni rahur ma lumën, more, këngtari kolumbian që erdi të mbaj koncerte, Nemo. A hitë, more, o shef, o shef. Qaj, ma, o një minut. A ta që nuk o alë të në shira, o shef, se... Po, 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 Kriza ka shtrënguar financiarisht pak a shumë gjithë familjet kudo në botë. Imagjino çfarë ndodh në Gjirokastër me çiftin ton. E sikur mos të mjaftoj kjo situatë, çdo ndodh nëse të vinë miq në shtëpi. Shiheni. Vdiqa, o, vdiqa. O, vdiqa, do i ndiri e fundi ku kusis, të thash lë gjithi do. Po njavë, mo njavë, akoma nuk tretë kje shkedi? Po tretët, o, është su me uj, ava vriku, nuk tretët. Gremna titasa. Po s'ka që. S'ke, qa njavë, djavë. Po edhe unë, edhe unë, mora më ndjenë të, a, friu, friu, friu. Po ti pëseve, kë, më mori mali. Kush është? Pura zeri, mo, i eshme. O, ane, o, dhe japun. A i vjene orar pa orar. Kush mund jetë në këtë orë? Po, ku di unë, a i është, po, hape. O... Atë këtë në havla. Si jemi? Me mëre, jep e dorën. Havla. Se... Se si e, a, alë, mirë, mirë... I, moj, ti, o, do, moj, o që bënë, moj, o si e, moj, më ka marrë mali, moj, u që bërë, mi, moj, që erde, o, po që mirë të sotë i këtu aty, a, moj? Po që marrë mali të keqen, ha, moj, mali. E, i këta, o që malë, majtë. Ua! Jo, jo, adho, jo, aj, ullu, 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 ullu. Ku të ulem, këtu a ulem, më në mes, se këtu më takon halë. Zonjë, zonjë halë, ba ime, që si shë halë, ba ime, s'ka të shmarë pare, mos i zonjë. Po, shiko, po, shiko, po, shumë jetë opsuar, më i shpirtë. Shumë të përsa, shumë jetë opsuar të keqen halë, ba. E, ka genetike. Jo, genetike, ja halë, ba, shimë. Si si shë halë, ba, si ka dëne. Më do pësoj kime, më do pësoj shizim, më bëri, më bëri si pecë. A ti e për të ngrën? Kja për si e për fare kime? E kam bledu, më e kam bledu fare. Kur si e për të ngrën, mash për se. Tërë tani më thosht e nuk të zdo të ujnë që kam mërën para diaves, tani i qaj. Kësot këtë këtë në avu, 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 është në vetë e kipa i shumë të duhet. E kalu Covid-i me pasoj, amon shumë durvare. Kështë kitë avu, atë kitë avu. Po njerë, u lodhe nga rruga, u lodhe? Po, u lodha pak shu, po... Mali që më kise marë për ty shpirti ardhës. Edhe mua adho. Edhe thash, të shkoj të ashof njerë, se kisha ko pardhu. Po, gjithë ki malë që të mori, dhe si sot dhe një... Peshesh mesës, apo varja. Mo, qepë, se ma shkeqë, bëjshaka, kure, me njeri unë mali të sjellë një, ku t'i gjë,
kura bjen pakta. Ku e dini mo, se ma se ka si e leha. Po, ku e ka futur. Po mbide mo, kojo, mbide. Shpiti hadhos. O, do të bëjnë që ka për të ngrënë, moj hadho. Për të ngrënë, moj hadho. A, thot, jam do nga rruga, do të shtrijet, të të bëj për të ngrënë, thot. Po u lova. O, të shtrijesht një? O, të shtrijesht një? O, të shtrijesht një? Po, në ashtroj një qik, në ashtrot. E, mirë. Në ashtroj një roba të shtrijet. Para se të shtrijet, në ashtroj një qik. O, të shtroj të flësh, apo o të të shtroj... Po, në ashtroj, të ham një kafshat, o të këtë hapua. Do, të hash një kafshat, pëse e rekë shumë e tren ekspres, nuk ndalonë, se unë e di që fugona ndalonë atje në Iliras, pëse se a futaj të tasje bapë të këtë, edhe ti bjesh qiri, o si kuna e bëri kastire, mor, va. Që si qesh? Ke piraki e të pak në më njërë, mor, ke farë. E, se, shdoj bësh lek të koncerte, me mërat 20.000 lek të koncerte, e, i prish. Pi të lakë. Ado, të kam si dovatën më të madhe. Pa nuk më bërë një salat, më një salat. O salat e ke u ato ku, nuk ja, nuk e shikon ti. Me në ato barishte, më jeshile, më iskite. Nuk e do, të e... Ullu atje, ullu atje. Të bëftë... Aje, ado, aje. Ja, do, anë, në cikë, ja. Shke, më shke. Kuj mua është do marrem? Në pa që mu, bajte e këputa, ishte një gjithë kroh. Po, për vitërit. Ta bëni me për dark për 31 dhe për drek për 1, që jepet për zritë e kejë mori. Po, shti e bja dhe zunë. Ti e bje? Shti e bja, speca nuk ishte speca, rita shi. Ha, ha, ha. Të bëf njëro, alo, mbaset... Ja, ja, këtu, e këtë, ja. I bëf lek të e koncerteve trisol për diareri, shalat, po kanë sot. Lervo, alo, lervo. Lervo, shto daj lervo. Jo, me shpirda, dhe të martë pusha shane, që hu. Po mbidhe, mo të mbidhe, të mbidhe, po të zemë. A do të të bëjde na një gjë tjetër? Zdoj pës tjetër, do, do. Do sere shëmita, djesh për drek, zdoj pës, ku kemi më gjene? E di unë. Na, i e bisik të rrafin. Na, i e bisik të rrafin. Zdoj apës, ku? Por i mo, ti e bëj unë, u të shket ja unë. Si, që ka mund, do. Se marve, shu, që të zjevo, se s'kemi mo, për kokë të fëmijë. O, që kam sjedh, o, hado, që kam sjedh. O, të kam sjedh, që të salam. O, ado! Më dështronë ashtu t'ja, që ke t'ja? Po t'je e madhe, moj e madhe, ajo t'u duhet e madhe. Po, nga e nëzorë atë që mbasë të hi... veremi në shëshkirti salamat të hi. Po, kisha që për dasme në tonë që heruaja të hanin të dasme djallit t'i dhe azore kësaj. Më mërë të mërë t'ja, po vrandaj e kishem për sjedhë në do t'ha pëti momen u batë. Po, kërcaj që për sjedhë e mërkat salamat. Se hapës halës ti. E momi po njerë më vjen adhua mua. Po, ma se erdi edhe se gjithë tja vinjesën. Ma i shpiti hadhos. Po, më si dhe i qik bukt ke qenë hadhua, dhe i qik bukt. Na, urdra. Urdra! O, adho, po bukt nuk kemi, ose e ka ngrën kia që para njave, nuk kam në. Po, mirë, me një qik mje bëj një si pitet atje të vogë. Do, pitet! A, bëj ca pitet, ha. Ja, se e nga këtë domaten unë, prit gjithë more, sa të... Pu të shplanë! Lanë, të rase të shplanë. Të ngërtë mortë, ja të ngërtë. Sa të bifurizimi piteve, se ku t'i blejmë. Po, të kemi dhënë gjithë këtë vajzë, more. O, gjithë atë vajzë, dyste dikile me roba të lagura. Jo! Dyste dimo, more tia, se unë isha sa halua, isha ku shaj vogë. Ishe sa halua, se jepi të lakësosë, vuhu. Morale, mo. Si qënë, po, haje ju ti për ti. Po, si e bërë, more, si sa e këmësove, more. Elegante. Pjesët që i duen në vëdhe aga në kinera. O, adho, o flëm tani, o flëm? O, më këse vajtë, më nga bërdo madhe, më duke... Haje, more, haje, haje. Më duke si sushi. O, le, haje, haje, më së ndopësë. Haje, na, haje, më së ndopësë. Haje.
Unë tani duat të pi... Po kësaj, nuk jep që kësaj... Di kile sot, ta tres, po... Po kësaj, vajzës tonë, nuk jep takë... Hati të keqen hadhua, hatë... Hadhu, ta shtruan... Këtu laj unë, hadhu, ta ashtu, ta laj unë... Ta shtruan, ta... Se nuk më shkon po shfare, kur shikoj vajzën kështu kaj të do pësuar. Po, të është dhe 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 Qumë bush mali plot me ru... Po, ku da gjesh të mbushet, ku da gjesh, po, së s'ka? Qumë bush mali plot me ru... Plot me ru... Sot dhe me jaja në krush... Ja në krush... Sot dhe me jaja në krush... Ja në krush... Më falë, më falë, po, po, si zjetur, po, atë këngën... Lidhe qeni një moj qeni, po si më zonë njerit të mbajnë qeni, po qeni bëjnë mbajnë, ake, ho, ho, japës buktaj, do të, ho, ho. Tere qeni një moj qeni, haje qeni një moj qeni, tale. Qeni një moj qeni, haje qeni një moj qeni. Apo, më pite gërë, hajdo, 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 Lidhe por shpirë të sa të me dale, dale. Lidhe por shpirë të sa të me dale, dale. Qyteti ynë është i madhë, por kjo nuk e përjashton as pak mundësinë që njerëz që ne i njohim pavarësisht njëri tjetrit një ditë takohen. Njerëzit përballen për herë të parë ose në situata halli ose në situata qefi. Por ka edhe situata që nuk i përcakton dot, si ajo që bëri stiliste Zerdën të takohet me tipin që ka pak si shumë qef gotën. Gjykojeni vetë. Eleni, e hi kupas, kitana i eftihizmeni, i aftitihi, i mirasu. Mirdita! Mirdita! Pash disa fustare të bukra nga xhami dhe thash të i breda, thash t'i shikoj. Falë, italiane janë? Jo, jo, i kam stiluar vetë. Vetë i ke që? Po, vetë, o i zi, po ku vetë, o ma vri, ku vetë? Të lumshin, durë të lumshin. Shumë falem derit, po jam tu, nuk jam tu. Urdhëro? Jam tu, këtu i kam sute balit, mi shiko. Shof, të shof, të shof, e kam syrë sy. Ja, fix pare. U ma vriu. Po, bravo, qovë, do me thërë. Unë të isha të porosis, jo, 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 i di unë qa do porosisë. Ti do të pira, qofte, po nuk kemi këtu zëmre i me. Kemi andejt, shiko andej për balë, ati e ke një qofteri edhe ik, edhe fryu, edhe kënaqu. Pa të plasë të koka. E gabuar. E gabuar, zoj. A varë se do bjerë. Unë kam porosilu për vede një fustan. Ua. Edhe të në shumë të kujqë, të kujqë, fare të kujqë. Ka që ide u rjesa do vesh është fustan. Jo, e ka bo, jo unë vetë, e desha për gruan time. Oh, të plas të koka ty, po ku ka gruaj që të mban ty, o zotri, po. Ikë ta një të lutë e më lërë të punoj. Se zojnë s'pas ka gruaj, të dukem i shumë të duda, po budala. O, përveç këtyre të dyjave, je dhe ideur, janë tre gjëra. A shu? E. Ja dhe ideur. Si do që tjetë pura, unë e dua shumë gruntime dhe du të marë një fustan të kujqë. Për shumë të kujqë. Dë gjo mua, zëmre. Gruja ime më donë shumë, edhe unë e admiroj kaj shumë. Po, ku ka? Dhe jo po kaj shumë për mu, sa që edhe atë problemin e vogël që kam unë. Ajo, luftove mishëve shpirt që të largojë. A varë se të doli shpirti. Dhe jo, nuk ka gjë për ty këtu, sa unë jam Zerda hot kutur. Janë gjëra shumë të shtrejnë, ta si për balon do ti, më kuptonë. A i fustani kuqë atje, bën 1200 euro. Po përveç këtyre të dyjave që the, je dhe shumë ideur, zëmra ime. Ideur? Po. Po, këj problem kalon shumë shpejt, më kuptonë.
zgjidhet shumë shpejt e kam fjalën. Vetë një zhvep s'duhet dhe çdo gjë do normalizohet. E, po nuk kam zhvep thon këtu, avash pak. Unë bëj gjë tjetër me gaz. Vetëm bira. Është shumë një soj shumë bira. Atë na sill dy bira, një për vete, një për ty. Një për mua, një për mua. Po, dakor. Je i sigur që e kiti për problemin? Je i sigur? Se mases të kalonë dhe nuk kam nerva të mere me ty. Absolutisht, absolutisht do kaloj edhe do të zgjidhim shumë shpejt. E po gëzuar atere. Atere, gëzuar. Gëzuar edhe i bofsh lek të leckat. Ore, nuk janë lecka ato, ato janë zërda hot kutur, janë e di qa do me thënë? Zërë, qa ja hot kutur? Po. Qa do me thënë kjo? Tani, dhjo se nuk kam nerva të mere me ty. Po. A i fusan i kuq atje, nëse do i fusan të kuq? Kuq, fahet, kuq, e du shumë të kuq. Po 1200 euro, ke lekti të paguash, ku ke lekti, o zëmër, ku ke, po ignu shpita një pja të birën edhe miru papshim. Ska legur, po ka banka, shkoj ma kredim, banka dhe e zgjidhe jo atë problem. O, të plas të koka, po ku ka njeri që të jep kredit ty, o zotri? Shis, ka njeri që jep kredit, atë e pa problem, vajnë do të dëtyron, do shes trupi, atë e gjakur në trupi. Po ti nuk e alkohol në gjak, ti ke gjak në alkohol, kush të qasë gjakën ty, ore? Edhe alkoholi ka vlerë të shi, ka repit. Po jenë si kaluat, mirë si e një, ajde, ajde. Si e rizoj, ajde. Falëse, po fliqi për probleme fustale. Wow, kjo është skandalose. Misë erdhe, zonjë, jemi zërë dahot këtur. Ky jo vetëm e burra, po pas ka filluar edhe me gratë të pi, me sa duket, e? Nuk është ashtu si që... Si që e bëndon ti e tashtu... Po qa të mendoj, mërë, ambulohet muti me shurë! Qa? Nisu marsh për shpi, shpejt! Nisu marsh për përpëtëm se i kam unë nja dy fjalë me këtë rëba qepsën! Hadi shpejt për shpi, shpejt! Dale, dale një moment, dale një moment! Unë nuk jam rëba qepsë, unë jam zërda hot kuturë, jam super stiliste! Unë kam veshur vipa, kam veshur ripa, kam veshur nga të gjithë! Edhe vlerësoje! Po qarë të vlerësoje, ti qofshë edhe ka leker fildi, më të shke me burin ti, më? Me burin tim që farë kemë, mëjë zërë? Zemër, buri otë u parakit në atelierin tim edhe do një fusan për ty. Vaj, vaj, unë vetëm për ty me që ketë ditinën, thashtë të të bëja një dhoratë, më kuptohet dhe e kam pëndosë. Vlerësoj, vlerësoj, qartë vlerësoj, ojra i fusan i kuqja të. E ketë kuq farë, shime e shime, sa i bukur kjo është. E këzofsh, e këzofsh fusan. A i kuqje? I kuqje, farë, shishim. Mbëlle! Për ku e zhytet shive? Shive sa i bugu. A, shumë kohë. Zërda, kjo ishte më? Po. Të pëlqen. Ej, bukur. Êshtë super tani. Qa ka dalë në duart e mja, më kupton. Po, sa kushton? Jo, ajtë që kishtë trejnë për ju si familje, se unë arido me thënë të psikologjisë, më kupton. A i bën 1200 euro, po... Për ty do t'a jep 600 euro, me 50% ujë. Qartë, e shikon t'a kam blet ty, t'a kam on për shkët. Po qatë shomo, t'o placi sytë e balit, ku keti 600 euro, ti dhe 200 lek që t'a japon vete i bën fërnet që pa dhirë qënë. A mi e do i bleva do leka 200 ka 200, e do t'a blet fuson, e kam vendos. Qa do mblet dhe shtjo lumad, na falti, a ka mundësi, a ka mundësi qohu? Unë nuk shkunem që këtu pa ble fustane. Qohu, marsh në shpipo në... Më falë, më falë, po ti ma premtove që ajo të shplanore, të shplaf të morti akoma si shplaf. Kur dhe? Po ti ku si kur the do më kaloj me një birë. Po më kaloj, po s'po ble ta pi. Kjo është grada zhemoj, o ti zëmra, dhe ti ke bërë shumë gabim që i jep të pi burit tim. Mora vesh, mora thoj, se ja, mirë kjive të shpjanet, po ma shkateroni dhe ju. Njërës o shnia, njërës o ku familis, na dole dhe tani ti, zërda, ka leke fit këtyri. A shoj, e turp këtë... Bile buqë, është pejtë shpjë. I shpjë gjezit. Qov, qov shpjë. Dhe të spekulosh me pastërtir dhe qiltërsi dhe tjetër. Ma ka dhonë vetë birë. Do vish në shpi? Do vish në shpi? Do vish. Qo, marsh për para, ec! Ec! Do vish, mos e shiko këshu se është
model është super. Mash për para, dhe s'ka faj ky, faj ka mund që visa, unë e dalova, më treq ishte rëmë, doja ti shkurtoja pantalona, që e pidhe mi treq zvarë, po ti s'qen ke asë për shurtim, hec! Aj, se... Jo, po nuk ka faj, buri shkret, ha? Ma të grua... Wow, nuk ka faj buri shkret. Me këtë grua, do kësha pyrë dhe unë gjithë ditë të ndesha për ta. Të gjithë flasin për koncertin e Malumës dhe për lekët që a i mori, por asë njëri nuk e di se çfarë ndodhi pas koncertit. Do a të regojmë ne tani, kemi filmime ekskluzive. Shikoni me vëmëndje se çfarë ka ndodhur me Malumën me njëherë pas koncertit në Tiranë. Shpirt. Zemër. U shqyrë që të vajtit. Mbas 20 vjetë më hërtesë u kujtove që e kuptove që unë kam qef mbas punë e sa të vitët gjikë shumë. Sigur e përgati për të dalë. Dërgjim këtë, apë dërgjim këtë? Rrim këtu njerë? Hajtë. Bëlqenë, kështu që unë shoh pak ndeshjen, ti fillon pak shumë me nxemje. Tirana! Zemër, qa zemër? Të betohem, nuk të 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 të... Jo, zemër, të gjoj se kom, të betohem nuk është ashtu si shduket. Nuk është, jo. A i ka sutjenat e tua në dorë? Po, i ka, po jo nuk është ashtu si shduket. Ashtu, e? Jo. Po kur kishte moza, që të ashtu si shduket, të se e si jo duket, ja, duket ashtu, duket! Tranquilo. Kur është timur? Qa e timur? Zemër. Po e mojë tranquilo, po e mojë, e një vodja po jo. Zemër, se nuk të kupton. Maluma Babits, Maluma. Nuk të kupton. Qa thot? Po thot që është Maluma dhe nuk të kupton. Përshëndetje. Taqo. Zemër. Taqi. Qa të du? Zemër, nuk kishte ku të rinte, nuk kishte ku të rinte dhe e mora në shtëpirë që nga... Po pëse nuk të gjëra që mojë, pëse mojë, po shpun ke ti mojë, njerë Fero Pejqi, njerë Kubanin, të mangumën dhe shqitashkën, qa e ti mojë, qa e ti mojë, po mira ta futbolista, po kjo qa bëndë jesë ollë në shpirë? Ky është këngëtar, o zemër, kishte koncert, u lodhë, u ropati shkriti, s'kishte ku të flite dhe e mora, me vijgjëna. Po pëse se le të shtrije, pëse jep sutjela, për qaj duhe sutjela, për qaj... Ja, se të ja! Për qaj duhe sutjela? Për qfar? Për qfar? Jufto fyti? Ja dhe s'ishau? Po, pikërisht. Nga që është këngëtar? Me që është këngëtar, do të të vrasë, o perandor, do vdesë është tashi. Sekonda dhe fundit e këto janë sekonda dhe fundit jetës të ndërë. Kupto këtë që a i themur apo jo? Jo, nuk kupto se është kolumbian dhe fëtë spanisht. A, që ke hua e kolumbian? Po. Vjeni. Tu morire, tu amore me mia molja, unë tu embarasada la sorella, moro shite. Tranquila, Maluma baby, Maluma. Maluma, tua madre, vieni qua. Oh, Zemër! Maluma! Morto Maluma! Qa këtari? Qa këndoni? Këndoj njerë. Tu es de mine corazón, ay mi corazón, no es de no que lo travecto. Pra fillon, a këma një këngë dhe shkita, thua një këngë, vaj, hë? Po, kjo ishte këngë, Zemër? Qa ishte kjo? Kënga ti. It's Maluma, baby. Po. Këngë kjo për këti, hoqe su tjena, për të loj këngë, për të loj muzike? Po ka dhe një tjetër. Po të mbash gjarë, po si më prit. Po të mbash gjarë për një gjikëshu. Po unë ti 5.000 këngë më të bura, se këmë si më të... Në një stana tjene luqë. What's happened? Zdo një stani dzinte e bukë. Në lëndi në barë të but, e vinë vale të hajtë. O, në lëndi në barë të but, e... Kjo është këngësh. Qanto.
Don't understand, muchacho, don't understand. La bëj një këngë tjetër, hëll me që e këshuti. Solo kere tulo e pati, pati. Solo kere tulo e pati, pati. Smaluma, baby. Qam do këngë pati, pati. O zemër, po kjo është hit botëror, mo zemër. Po pati, pati, pëse nga shkollu me akë? Pati, pati, pati. Që nga shqiptar? Ha, pati. Pati. Mirë, i gjo më këngë. Me që është këngë me pati, nga këto të dhimë shpetë. Të dy jemi jafër në mjerin, vetë mu po zytëm shpirtim. A do ma jafër shdorën, a do ma jafër shdorën. Të dy jemi jafër në mjerin, vetë mu po zytëm shpirtim. A do ma jafër shdorën, a do ma jafër shdorën. Rada jote, vazhdo. El grande, el grande. El grande, el grande. El grande. Cuvero vedere no, cuviesto vedere no. A zero va, a diesto va, dimeroi ti dimero. O cuvero vedere no, cuviesto vedere no. A zero va, a diesto va, dimeroi ti dimero. Dimero ti dimero va. El grande. El grande, grande, grande. Ha, Julia, jep vendimin tani, ha. Atëherë, unë mendoj që çmimin e parë fiton Maluma, më vjen shumë keq. Po, ta që a im ka fituar çmimin e parë, zemra ime më falë që nuk... Giliash, giliash, giliash. Të lutem. Grazie, amigo, grazie. Giliash, giliash, grazie. Giliash, giliash. O zemra ime që sa kam ditë vlerën unë ty. Bëuka. Jo, po, jo, pa, po, marova punë me Malumën unë. Pas pak ditësh në Tiranë do zhvillohet festivali 18 ndërkombëtar i këngëtarëve lirik Marie Kraja. Ju tashmë e dini që aktorët tanë të Klanifornias kanë aftësi vokale të padiskutueshme, prandaj sot kemi nderin që të kemi midis nesh vetë krijuesen e këtij festivali, zonjën Zana Çela, për të përzjedhur sopranot më të mira midis më të mirave. Puna e mbarë dhe suksese. Po, me zemra po. Në datë 29-30 fillon festivali Marie Kraja, po. Po sigurisht, pra. Po më thanë që edhe këtu ka talente. Pse më mos i japim një mundësi, një gocë të na përvajsoj dënsisht? Po sigurisht më unë do merja pjesët e vet, po. Shika, nuk jam mirë këto kohë me zërin edhe kush piqep mi të shi, jam në qafsh. Po, prezanën. Po, vjen nga momenti në moment. Ka për të bërë nami, më më beso. O, biletat, ashtë biletat, gjej vetë, ku t'i gjej unë biletat? Si? O, seriosisht? Ika se erdi. O, e dashur, Zana. Si e ti? Si e? Mirë, falemderit juve. Mirë, falemderit. Ha, do gjemë e gjësë këtu. Po, këtu më thanë që ka shumë talente, ka goca të mrekullueshme, ja vërtet. Po, me gjitha të më them që ti dëgjoj më mirë dhe ti ti blersosh? Sigurisht që ashtu, po kemi ardhur kryesisht për soprano, kam shumë nevoj për soprano. Natyrisht soprano, ne kemi bërë lajmërimet për soprano, po. Okej, shumë mirë. Falemderit e dashur drejtoresh, po. Ku do ulem këtu? Ulemi, po, po, po. Falemderit. Unë them të fillojmë? Po, me njëherë, me njëherë. Le të vije para! Kemi shpau për soprano, apo jo? Po, audicione. Për soprano kam thonë unë. Si jeni? O, djali. A jeni mirë? Mirë, faleminderit, juve si jeni? O, lofta o mërzita. Jo, më tani sa po filluam dhe jemi endet freskta. A jeni që herët? Si normalisht, si për ditë? Shumë mirë, bëhat qefi shumë. A? Kam ardhë për me fut në audicion motrën. Motrën, po, shumë mirë. Okej. Atër po e presim motrën, e? Por na? Apo vjen motrë? Motra më arë këtu? Po. Po e keni prish dy njën kretë mërë. Po si del fem në prish pjetë më arë në sytë tanëve këtu? A e njëmë të rezi. Gjeli, më falë, po si do konkuroj motra nëse nuk vjen vetë këtu fizikisht? Po që pun ka motra më arë këtu, më i ty?
Po ti që ke dalë me gjysë gjokë si t'ja është, a din burri ku je. A keni tërë? Shikon, zotri, më falni se po kesh kuptojeni, kjo nuk ka lidhje, ne je, do dalim në skenë, motra jote do dalë në skenë, do kuptoj... Më falë edhe herë, po flasë me këtë burneshen këtu, ka më ardhë për motre. Pa, pa, po motra do i t'vi vetë, zotri, sepse kemi shpallë audicion për soprano. Motra jote është soprano? E di, shumë soprano, shumë ashtë. Po të vi atër... Qo se do një po e marrë në telefon. Telefon? Po të vi se ndoshta është aty afër. Jo, ndoshta do këndoj me video call, ndoshta do ne... Jo me qa video, po si? Po si me dalë motra në sytë tanëve në video, mu. Po e marrë në telefon... Me audio, vetëm me audio. Pa, vetëm me za, vetëm me za. Dakord. Peti herë se i shala po më përgjigjet. Heh. Nuk përgjigjet se nuk e njef numrin. E kuptova. A dini pse nuk e njef numrin? Jo. Po që pun ka motra me numra meshkuq në telefon, ma e një interesim. Ma falni, po ju... Se duhet me e njoft motra. Po, a tha që e një vlaj, numrin tuaj duhet e ketë motra? I vlaj jam, po jam burë. Okej, mirë, zotri... Ta shti edhe i herë me shënu motren e ka fitu audicionin. Po jo, nuk mund ta shënojmë. Ka marrë edhe i herë vajza se... Ti kujdes, me burin të ndi kam dy fjallë që t'ka lanë me dalë me gjysë gjokësit jashtë. Me këtë burneshen po flasë. Ka martë për dy gjana, erdha mi ba protestet i ramës me ullë qmimin e naftës e ulla. Tesh me marrë dhe motrën dhe iki i plotësumë. Unë shpreso që motra të vi në audicion, me qënë se pas ka kaqë shumë dëshirë të marri pjesë... Me fitu, po tha, me fitu! Me fitu audicionin, po... Të bëj pak mundim të vi këtu, ne po e presim, ta presim besoja, po e presim. Ta shpovjen, edhe kur bëhet koncerti me telefon ka me këtu, jo këtu. Mirë, në regull, mirë, falemderin, gjithë të mirat. Po që ishte këtë ashtë? Nuk e di, drejtoresh, unë sincerisht audicione për soprano kam shkruar, nuk e di se qëfar është kë. Me siguri nuk e ke dhenë informacionin të durë, se është e pa mundur, vjen një zotri nga protesta, vjen të tu me bë... Ndoshta ishte vetëm fillimi, drejtoresh, po... Okej, të shohem të dytin, okej, shpejtë lukëm. Letë hyjë tjetra, ju lutem! Përë... Si jeni mirë? Mirë, faleminderit. Kam shumë emocione dhe shumë lekë borxhe. Si e keni emrin? Unë quhem Valenka. Valenka. Kam ardhur që të konkuroj, po kam shumë emocione. A mund të paraprakisht të bëj një vokaliz ose mund të marr një vezë tapi? Vokalizën. Një vokaliz? Po, më mirë vokalizën. La di, la di. A mu ta marrë dhe një vezë, se kam shumë... Më falë, o drejtore shatë lutem, le ta pide atë vezën, se ndoshta i hollohet pak zëri. Pa, të shikon. Falë, dëse. Valenka, jam gati. Po, tani fillo, Valenka. Zio, zio, ti mërto, ti no, na, no, na, no, njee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 e
shans. Jo, jo, jo. Jo, le ta provoj edhe një herë, t'japim edhe një shans ndoshta gocës. Të lutem, edhe një vetëm. Jo, jo, u di shtrëngo. La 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 la. Jo, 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 nuk ka lidhje me festivalin Marie Kraja, jo, të lutem. Nuk t'ingloj mirë? Jo, nuk je në regjistrin e dur, nuk është regjistri sopranot. Jo, po që regjistri është? Jo, jo, jo. Ky mund tjetë regjistr baritoni, kontratenori, një regjistri tjil. Kontratenori, ja? Atë serbin e kemi më të mirë, kështu që jo. Nuk asim e të, po, a i serbi është më i mirë. Mund të thëmë të shkë? Po, nuk, po, pa tjetër, mund të flisë me mua, po, pa tjetër. Urdra? Urdra?
Am thej, hajde se do të fusë në punë, se të shkëllodhën nga komë. Ua, ua, idiot, ti je! Ua, pësë e bërë kështë? Ua, pësë e bërë kështë? Ua, pësë e bërë kështë? O, karabullon! O, kafshë më të tashë, o kafshë të tashë, nuk është për burra, është për femra. Pësë e bërë kështë njerë, dreqë e mërë, që ke thonjë, që ke? Ua, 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 Vesë për ty mi maskaresh. Do të të ngri, po të the. Atë do vishmi, do të shkëllun nga komët, majmer. Mishin në klapa ka më të asut. Mishin në klapa ka më të asut. Mërë zotri, mërë zotri. Zotri unë. Po zotri e. Sa po mshiti pra kjo. Nuk jam zotri, ka marrë po mshiti. Ti nuk e shite vetëm për zotri, ti e shite vetëm për soprano. Të lutëm. Më shduk se sot do të të ngri. Mishin në klapa, sa të vish. Hajde, hajde, hajde. Zhduku po tem. Mas atë të përruar shëndijem. Po edhe këtë e bërë. Jo, nuk e bërë, nuk e të pare njërë, se ndodhi kjo e gjitha. Si. Bashkëshorti jot? A i që mos qofta i. Po mi pëse e bërë, ka në jëndër të vjetër e? Po, dhe ka pasu gjithmonë në mbrëma. Soprano. Mirë mbrëma të nderuar. Mirë mbrëma, po ju jeni, nuk jeni soprano. Zonja Gaqo Qako ju përshëndes, krasi që takoj. Zonja Tefta Tashko. Faleminderit. Përshëndes. Faleminderit. Për ulëm. Po prap çuna. Po nuk soprano dhe vetëm çuna deri tani? Përshëndetje. Përshëndetje. Hajt se ndoshta na habisni, ndoshta është vërtet kënaqësi të jemi pranë kolosëve si ju, të artit e të kulturës, ë? Faleminderit. Jo ti, jo, këta. Unë jam një rast unik. Sepse unë e kam brënda vetës dhe tenor lëkun dhe soprano lëkun. Okej, po e martë mirë qënë këtë që pëmë thua. Po asaj mjekërës, qëfar do t'i bësht i mjekërës për soprano? Soprano me mjekër? E dashur zonjë, talenti im është si makinë roje, ta heqë mjekërën në sekundë. Të lutën. Kolegë. Me gjitha të, kemi një dy vënde bosh, për tenor dhe për kontratenor. Shpresoj shumë që ta meritosh ti dhe shpejt lutem se s'kemi kohë. Për këtë kontrën kam shokun, unë jam vetëm. A ti e tenori ti? Atëherë ju lutem sepse neve tekstin e kësaj këngë legjendare kemi bërë vetë dhe do na lejoni të mbajmë dhe defterin këtu për ta lexuar nëse s'ju vjen keq. Faleminderit media dhe juve. Ta spostojmë këtë? Përgatitur kanë ardhur. Përgatitur duken. Po të shikojmë. Faleminderit. Gati, koleg? Gati, koleg. La donna immobile, qual più mal vento, muta d'accento e di pensiero. Sempre un amabile, leggiardo il viso, il piatto riso, Mjaftushëm. Të kërkojmë djesë, sepse... Si djesë? Gjemë shumë mirë, edhe nuk ishim koordinuar mirë me kolegun, sepse... Shkuat shumë lartë, po ka përkota akute. A i shkoj dhe shumë lartë dhe shumë fort, do me të në... Oke, unë them tani ti duhet shkosh në tualet, ke nevoj... Po, shumë talent. Djali, këtheo, qëndro pak aty. Pa tjetër. Drejtoresha, më falë, por unë bëra qështë e mundur, përpoqa shumë të gjeja talente, por... Po, ky është talent, për mendimin tim, ky është talent. Ky këndoj shumë bukur. Sa bukur këndoj, jo. Drejtoresha, më falë, po ky nuk këndoj fare. Jo. Ky ishte sopranoja që kërkonim ne, ky ishte. Me tre oktav shtrirje, po, tre oktav shtrirje, ha? Me siguri që repertori operistik të shkon shumë. Po, më shkon shumë. Veçanarisht me të në dorë, do të abazdosh të profesion.
Kjo është pre notat e mija. Kjo është. Okej, okay, atër ti do jesh konkurenti i 17 i edicionit të 18 të vokalit ndërkombëtar. I 17 do jesh. Po, jeni sigur për këtë? Po, po jam, unë jam shumë e sigur për të. Faleminderit shumë. Urime. Të dua publiku. Urime dhe të dua në opera që me datë 24, sepse fillojnë provat. Jo, do vishin më datë 24, fillojnë provat me... 23. 23, ta gjithë. 23 jam aku. Okej, okej. Po kujdes, kujdes. Faleminderit. 3 oktav. Ju përula. Çfarë fati. Kur të qesh fati, të qesh. Bravo, bravo. Talent, talent. Talent. Drejtoresh, po të më kishe dëgjuar edhe mua njerë, se dhe unë nuk jam keqë. Si, po, vërtet, jesi. Po, mirë, jam i të këtë dojë. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Mirë, tani do të vijoj me një tjetër situatë, do të kemi tre artistë, cilët do të ngjiten në këto momente dhe e shoh që nuk është fare sikur se pretendoja atë ishte. O Zot, çka kam bërë? Çka kam bërë që nuk po plotësohet dëshira? A e kupton që po i lutesh a Zotit aman vetëm ti mos të shfaqe? Çka po bën? Do në subkonsciencë po mendoj për mua ama. Jo, je një moral burr që nuk di ç'të them. Nuk e rrip. Dua të var vetë. Kam frikë të përdorë të timin, zeshti trash, thash përdorë atë tëndin. Ba, do me thë nuk dashke që të mbyteshti. Nuk mundem të kthejmë. Qatë ka ndodhër, aman, qatë ka ndodhër? Do të tosha mje pak supin dhe qaj, por nuk mere desh ku fillon supi, ku marron qafat. Nuk kthejmë do të mbrapsh të ka jo, Marina. Ku jem, o qake, qa ka ndodhër? Nuk kthejmë do të mbrapsh me te i me shoqe, jo në basaj që ndodhë jo. S'kam fitur ti dal para. Se vazhdon ti me ato gjëmat e tua? Unë me gjëmat e mia? Po, se le nam. Po ti e di shumë mirë që s'kam as dëshirë, as qëllim, as takat. As absolutisht asgjë s'kam. Po, nuk e di. Ç'a do bëj me ty? Jam vjeç njeriu më fat keq të botë. Ti vazhdon, ha? Unë të them që ti vazhdon. Ti vazhdon, dëgjon, them nuk të pres më, ti vazhdon e vjen. Ha. Flit, thuaj është hera e fundit që vjen këtu, edhe tregon këto budalliqet e tua. Mirë. Seriozisht e ke? Ha, trego. Unë të kam si ti psikolog e di, vetëm një njerëz që që më kupton dhe më pranon ashtu siç jam, i vetmi njeri në botë. Okej, ham trego. Çka ka ndodhur me ty? Erdhi ky mballoma si e kishte. Maluma. Maluma, e. Ti bëri koncertin? Po, e bëri koncertin. Po si qesh me fatkeqësinë tjetër? A ke shpirt, a s'ke shpirt? Po dit e fatkeqësi aman. Po erdhi. Vajta tek koncerti Malumës. Për të ndihmuar Dajon. Dajon, se qa ishte Dajon, balerin? Jo, po ishte pënde pek vokalet e Malumës. Dajon imë është hidraulik. Qështë të gjoni nga familia juaj, për ndaj? Dajon imë është hidraulik. Hidraulik? I shkëllqyër, po dhe meret me eventën, me koncertën, me gjira kështu, dhe montoj tualetin tek kabina e Malumës. A, okej. E kupton, dhe unë shkova e ndimova, se është 64 vjeqe, kupton, me diabet, me tension, me gjima, a jo, shumë mirë ke bërë. E ka emrin Pario, është zotri burr, e ka përparim, ka bërë Pario në Greqi. E ndroj vetë, e kupton? Po, nuk është rëndësishme. Mbaroi koncerti, e di s'është rëndësishme, rëndësishme është që unë jam po ndonë, nuk vetë do të gruaja. Po, se të vërë të gjejë. Dëgjoj pra, dëgjoj që të hiki të mbytem det pasaj. Po, e shpresoj. Mbaroi Maluma koncertin. E mbaroi. Ja shmontuan gabinën, vajtëm të shmontonin banjone. Aty te banjoa, kishte harruar parfumin Maluma. Aha. Dhe më thot Pario, mua, nipse tha, parfumi Malumës, çka e ka ky? Dhe morja spucoi 2-3 herë, kështu për fiksim. Se kishin ngel dy gishtë të fund. Mirë, mëse kurioziteti. Sa hodhi parfumin ai, hapi derën e banjës katër nga këto fanset, kështu. Hiq recipeta. Hiq çdo gjë që kishin, domethënë. E mu t'ju kanë hedh Parios për sipër. Nga parfumi, se nga truan Malumën? Jo, nga parfumi, është parfumi si duket, nuk e di domethënë që ka kështu efekt që të shmën të tërbon, nuk e di. Afrodiziak femra është jashtë akë i nivelit me bet 10.000, nuk e di do me të në qfarë. Dhe Pario a i shkretë që e këshin mënë poshtë, i këshin hapur këmët që së duen të tajet edhe një pëse më shpëtotha. Dhe për e shikoja shu, a i vërteti ka da nami këshu për mashtruse, për bijozgje, për këshu, po për femra kur asë një fjalë një jetë. E t'i leon të atë mashënderonin dajo në këtë qëri. E mora parfumin e Malumës, e mora parfumin, që si të largove, ku i gënin ato, ma to i qitë si shushumja në gjak.
Ato ishin kapur mbas trupit, që si shterim pantallon aty të ngushta, më ngushta akoma. Ishin edhe dashu, po i pinin gjakun. Po të gjendaja duke pjasë fare. E mora parfumin e odha kështu fap direkt e vetes, edhe u sakrifikova unë, qa të bëja? Merë dhe mua se kësha më shumë parfum. Jo, mund të thjesht kishe sritur një security dhe kishe qmëtuar. Jo, moj Marina, e disi nuk ishte ko, e disi më bën, apo jo? E disi më bën, e kuptoj, e ke hedhur atë parfum tani? Më duk si kur më qëlloj Tyson i për të them. Okej, e kuptoj. Dhe drejqit a ajzës, se është asere par, ne ki mundtuar banjo për Ricky Martin, për Enrique Iglesias, për Drake-u, për ta. Kam parfumin e Drake-u të sot, kam hedhë parfumin e Drake-u. Do të ndjesë. Se nuk dure më nda majhë. Te kam Drake, te i Maluma. Diljash. Provoj njën Maluma. Diljash. Provoj Maluma. Diljash, po se... A Drake-u farë? Mashtrus Diljash. Kam pakos ma dushë, sjetur. Hajde. Dashuria e fëmijës është detjake dhe njanshme. Ajo pushon së qeni e tilë gjatë fuqës e saj në shoqëri. Në përmjetë se cilës, fëmija mëson të respektojnë djenjat e njerëzve. Qa i të bokë? Qa kemë? Qa i të bokë? Përtit, kamon, mos përtit, përse jena biblioteko, kamon. Qa i të bokë tu? Jam të rjepi plëndës që ta kemë për ma vonë, dake, pa të tasë, shef që jem të bokë? Shpuk, qa keti punë me libri, me ledzimin, mërë. O, Lila, ti ki lidhje me biblioteken, aj sa ka peshku me bicikletën, ka që lidhje ke tjerë? Qërë punë e ke këtu tjerë? Po erdha me ledzumë, me hapi qik horizontin, më zëngelem të u fiksu, mas dritës më vtek plaka. O, do me hapë horizonti, kymër se me lujti me... Për ta ka hapë baba dritarën e shpis, shifë që dushë. Mas bërtit, o kamor, mos bërtit. Qërë thot? Ullu aty, ullu aty se kam gjeti i liber, baba. I liber vetëm me thënje të menqura. Qaj e të folmër? I libre me thënjët menqme, po të mërë sepse, bo ka që të modhe. O shprejë, pra, dhe me habitore. Qërë jetë të folmër? Shiveci. Qërë thot? Thot i laf këtu shumë i rëndësishë. Ojer. Unë nuk mund të ndryshoj drejtimin e erës, por mund të ndryshoj drejtimin tim për të arritur gjithmonë destinacionet e mija. Ure, mëse ka shkujtë Armand Mamaj që i këte më ropë spija, po shpallë. Qërë ga morë? Ja. Qërë ga mori pas ka qenë mërë, oj se konë mërë burë, qëpun ka ajmi ndryshu drejtimin e erës, qëpun ka me erën aji? Po nuk është qëllimi ke era, o ga morë! Oooo, që i ka të nora! Jo më babashke e vlezrit leshi se nga trove, pa që e të falë më burë! Nuk ka lidhje nora me era i strefinërë! Nuk ditë mos e jim bibliotekë mërë, burë, që e të bokshu! Kërkojnë djes Kasper! Po thoja, që a i thot që nuk kryon do të diçka njetën tënde nëse nuk të ribytha me i ven, o babo, këte po të thote, po... Shërë, fletë më mërë, këpaj, qikaj ditur shumë, qërë thot tjetër? Piti sekund, piti sekund. Qofi mi cik të ashi, qëka tjetër? Ishte shumë e thellë, kë ishte edhe turbul. Gjoj e cik të tjetër, babo. Gjërat e më dha bëhen nga disa gjërat të vogla që bashkohen. Me ropë spje vëtek ploga këte pas ka shkryt fix për mu me ropë spje. Që punë keti me këte? Qo ku punë? Qa punë e keti me këte? Ullo më rullo. Qa gjonë është vogla shkjet keti që të shkryt shkruna këte? O, baba, e ka me kuptimi që përshemu ke tre fleta që ofse i bashkon të treja nuk e boteke e bolë, o, baba. O, gamori, baba. Shumë e felë se ka që punë. O, zot, që gamori kom për... Më mirë kisha boj kërcu isha ngrof gjithë dimri. Dili erëm, ta më më thuj shpreje, ta më mërbur, mos u mërë me këto punë të shihaj. Pejtë sekundë, pejtë. Mos i grisë mërë, që i du bëjë mërë? A qa alli ke tje për rire o ato tje? O lecojë mos i grisë. Shive qikë se gjedaj tjetë, babo, shive qa thot qika. Sukses nuk do të thot të bësh një arritje në jetën tënde, por të ndikosh dhe të tjerët. Nje, kjo ata më për mu! Nje!
Ta mori vesh libraria, biblioteka, qoftu. O tigra, o tigra, o tigra, ullu ma tigra, ullu. Kjo ishte fix për mu. Pse është për ti kjo? Se, që, bebo pra gjojna që të më thonë, jeti që kur të vi të më thonë. Sa e thell ishte kjo? Ne kur vjetë është i shive, shive të shi. A jeti për shenjën të pi, do më thonë me i klub? E piti atë. Pa ka gjo më të bugur mër babo që thush, boja mër i gotë në qunave. E këpëtë? A shte më zjani i malke, a? Shive mër qërë vibrimi. Bëjë më rigot në quna. E kupta? E po kur vje ke shpia që dhe s'kele lëk më ongër buk se i lesh me qunat? Mos mërtita, mos mëse na qabë, mos mërti më na qabë bëdhët. Ka mërë, pa i ke se na fikrove mërë. Se gris mërë bibliotekën këshumër, që i du bokë shumër. Topi me cik të kalla tjetër këtu, si vi cik të o babo. Jeta është 10% ajo që fa ndodhë dhe 90% se reagojmë daj asaj që ndodhë. Që e du pjerdhë mërë. E një herës, o, me këto matematikat, me këto përqinë. O, baba, gjoje këtu. Jeta është 10% ajo që fa në ndodhë dhe 90% si reagojmë daj asaj që në ndodhë. Edhe që do me thonë kjo? Se di ti këte o gamor që do me thonë kjo? Jo, nuk e di. Nuk e di ti këte? O, me matematikë pa përqinë, përqinë, se morë vesh. Pa, si pëta themut. Ha. Kur se di ti, imaginohu, no, baba. Që e të thonë, baba. Gjoj që këta tjetërën, babu, sa apel që kjeka, gjoj që. Në qofë se do vërtet dikë, lere të shkoj. Në qofë se këtheje të ka dashu gjithmonë, në qofë se jo, nuk të ka dash asë i herë. Ja ka fut pordhës, komplet. Që lidi kaj? O, robo, e herë. Ku të shkoj ajo i herë, që ku të shkoj, që veni të shkoj? Ja hiku, jo tom, ku të shkoj jo tom? Omër, ku të shkoj? Po vete ke faj vdek pleko, prita ty si le gënë më rëmë spi e dalin për qef në vetë. O, s'ka ku shko ajo, se ja, a shefte, ja futa me te. Pa i ike se ja futa këto. Mos i gris më burë, mos i gris, për qa i gris më burë, për qa i gris më burë, për qa i gris. Sepse ka marrë një vendim, baba. Nda që të vi i mi e nda që të vi i keq, unë du të ndreshoj komplet si njeri, baba. Nuk du t'je mua ideali parazit që pi bash gjithë ditën atje ke lagja. Nuk du t'ri gjithë ditën që ndër internet jetu lujt bilardo e t'u ne gjithë ditën kot pa pas produktivitet fare. Du t'filloj t'bojmë njerin ndryshe nga sot e mrapa. Po mirë mërë burë, po mirë mërë t'keqin baba ty. Sot ishte 8 vjetë shvenose mu bo gej. A pëse mërë baba këshu? Me gjithate, më vje mirë që i grise këto, se do mi morë me vetën shpikuj për mu bo moj mirë, për mi ledzu sa herë, mi zbatu mjetët. Bravo, baba. Që pa thë? A i morë për këtë punë? Jo, këta i morë, unë se s'kam letra me ropë shpikë, e lagja, po marrë dhe këte? Se na duhet për cifon me ropë shpikë. E këtë bobo, pi dorë me të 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 E, për mua? Po, kënajësi për ty. Unë të bëra kompliment dhe ti vazhdojnë më ngopë. Ska problem. Një mini batut, një mini batut. Një mini batut, o, më Rafika, vazhdojnë i të mendojnë ende. Që të dzejesh si në hyrje, ke parasysh. Të dzejem, jam të përin dzejtë të dashur. Më nëse fakti që ju vazhdojnë i mendojnë i se bëni humor. Okej. Po pra? Pret njerë, kakon e ti, edhe ne kemi telefonata gjera, zekon. Alo. Qa po bonë, Rafael? Jam në skenë në të dashur, pak më rritëm. O, Rafael, po e më kaluan lekët. Po kontrolloj të lutem, a kaluan lekët apo jo, zdo flaskotun. Prap me lekët, po thuaj pra që do bëj bashkë. Kaluan. Perfekt, shumë bukur, për shëndetje, po? Ha, flitë për bashën, qëfar do bëj bashën, ha? Basha, këj humbës i madhë, këj dështak politik, këj njëri skandaloz, këj monstro, duhet të largohet nga i vënd sa më parë. Jënë të rezit i mo, dhe i di ngrije në qëllë bashën, sot që pëthua, mo?
Po ka ndryshuar ujrat e dashur, ndryshojnë ujrat, ndryshojnë dalgët. Po, telefonata paska bërt vetën, do me thënë. Sigurisht që do bëjt telefonatat vetën, dhe ne do vazhdojmë jetën, do mbjetojmë, se si me ndonë ti. Shumë keqë, Rafael, që e shet vetën kështu, nuk e di, sa herë ta them. Nuk quat shitje vetë kjo e dashur, ne kemi kalamajt për bajtur, nuk me ndonë që ti. O, Rafael, po ti asje i martur, aske kalamajt, që e duke folë kotë? Po një dit do t'i kemi dhe ne kalamajt. Mirë, dit, dit, ha më trego. Doja do t'haj. Nga i more lekët, ha. Për çfarë do na flasësh? Do flas për dështimin e Bashës, se si ky njeri katastrofike ka shkatruar këtë parti dhe se si duhet të vijë një figurë tjetër dhe e vetmja figurë e dashur. Këtu kamera plutem pak zoom, pak pathos. E vetmja figurë që meriton të marrë Partinë Demokratike, e vetmja figurë që meriton të ketë këtë imazh është Greta Thunberg. Vetëm ajo e meriton Partinë Demokratike, ju të më afër, më close up. Zbulova, Rafael, hajde. Greta Thunberg, kjo kolloze e Partisë Demokratike. Mirë, dil, dil në temë tani, okej. Çfarë, si do ta marrë Greta? Çfarë strategjie do të bëjë? Si është strategjia? Atëherë Greta Thunberg sigurisht që e meriton ta ketë partinë, do ta kishte shumë më përpara. Edhe ajo ka një madje ka martuar vetë strategjinë e Gritës për të mposhtur këtë të mposhturin e mposhturve të Bashës. Vetëmesh me deri diet çfarë thoje, po? Për të mposhtur këtë skandalozin Basha, strategjia është si më poshtë vjon. Zgjohet Grita në mëngjes. Okej. Po. Po, okej. Zgjohet sepse ai tjetri flinte pak më shumë si zakonisht. Ai vetëm flinte, nuk është ai nuk është zgjohet. Prandaj po mundohem që ta kuptoj. Okej. Patjetër që këtu fillon strategjia. Zgjuar Grita në 8 e ke, op. Fillimi mbar. Fillimi mbar i fut një kafe, se po s'piu kafe në mëngjesit nuk i fillon dita mbar, se është kafe holik dhe ajo. Po mendoj që dalim të strategjia. A të jemi nuk e dalur e dashur, po ju të keni pak durim tani, pse e bërë kështu. Okej, u pi dhe kafja? Pas i pi kafe në do vishë, se normal, është do dal me benevreket të gjumit për të dal jashtë. Do vishë është proces që i merë nga 3-4 orë. O, Rafael, kupton që pare duke folër, strategjia politike. O e dashur, ti më gjon mua tani, apo këtë të vesh. Po strategji po vlasun, prit tani ka proces kjo punë. Nuk u merë ka partia gjumashit ka shpëllaj. Pra, po zdo mbarojmë dhe i nesër që se geni shukë. Po jo, pra tani, ajo të bëj një make-up të letë, diku ke 3-4 orë i zjatë dhe procesi make-upit, dhe do të dalë. Si do të dalë, do shkoj në punë? Jo, do ka për arin e drekën, se do ajë drekë tani. Do ajë një filet o pulle salatë, se mbande porma, mbande lina, të shanmante Greta Thunberg. O Rafael. Greta Thunberg nuk është rëmbythje e rrugësh. O Rafael, kupton që po fletë mo? Po flasë për strategjinë të ashtu të Greta Thunberg. Po jo, strategjia akuma s'ka dalë. Tani, pasi kanë grënë drekë me ca miqë të saj që kishko dhe pajpar, i fut një kafe, se u bë për kafën e ty, se fillon prapë koka, e kupton? Dhe pasaj do këthet në shpita haj darkën. Jo, këtu do të ndalësht, jo, do ndalësht, se tani unë s'po kuptoj, ti po të regoj një ditë normalet të Gritës, qa po të regon? Kur strategjia, thej që do të flasësht për strategjin se si do të rëzohet një figurë politika? Kur shtë rëzohet, Grita? Që pun ka Grita të rëzohet atë? Atë po rëzohet, do rëzohet Berisha, do e marë Berisha për ti, nuk ka punë. Gritës po i do ligje, po i ku Berisha po flasu. Po për qa e erdhe këtu ti? Për Berisha, ke kontakt me Berisha. Ke një numër një e-mail, të që një e-mail se kam një strategji gati për Berishën, po që? Qa oferte ke, qa oferte ke? Oferta është, ofertë për qëfar? Për Berishën valaj edhe me gjithë shmimi e bëj flasë për Berishën me pasion. Se e kam dhe pak në vëndër, e kam pak, pa i kam e lerate, e më tragon ti mua, e shqitur, e shqitur, kam ka dola gjasme, më mërë me të mirë. Dë shëndetit dhe tashë. Dur të të visi shqitës. Familia është gjëja më e shtrenjtë që kemi, por edhe brenda familjes ka sekrete të cilat herët avon zbulohen dhe gjithçka përfundon si ngjarja që ne do ju tregojmë tani. Familja sekreteve. Bitemi, sëmundja më ka vënë për poshtë. Dhe unë ju mblodha dhe një herë këtu. Mjekët më kanë dhënë jo më shumë se sa një vit kohë për tjetuar. Mendova t'ju kem dhe një herë të gjithve bashkë, qoftë edhe për herë të fundit. Baba, më vjen vërtet keqë për këtë situatë, por unë s'mund t'ri pa ta thënë këtë. E mban mëndë kur në kompaninë tënde u vodhen diku ke 102.000 euro.
isha unë që i mora, baba. E di, morbir, e di. E di shumë mirë. Por tashmë, unë e kam dhe të regjistruar këtu, se po e gjiroja. Ju gënjeva, nuk jam i smur. Thjesht desha të regjistroja këtu. O, baba, baba, mor baba. Çfarë ke bërë kështu? Bravo të qoftë, baba. Ja ku e kam. Ma hodhe, baba, të lumt, por ta dish që kjo gjë nuk ka një fund të lumtur. Sepse, baba, lejom të shtrëngoj dorën. Unë edhe 6 muaj jetë do kem. Seriozisht të ke? Po, po, do vdes vërtet. Çfarë thua, vlla? Po, kjo është e vërteta. Nuk doja ta thoja. Po me qënë se gjërat erdhen kështu, e thash. Vla. Po, motër. Që më vjen shumë keq. Atere kur të thash që të vodhen makinën, disa tipa me maska, nuk ishin ata. Ta vodha unë makinën, vla. Sepse i kisha borx tikut të takut. Tikut të takut. Dhe unë ja shita makinën. Por për fat keq, frenat ishin të këputura. Tiku i takut vdiq. Dhe tani familja po më kërkon të hakmerret. Oh, motër, moj motër, mos të t'vi keq fare. Sepse unë nuk të vdes, thjesht unë të futa, të regjistrova që ti ma ke bërë këtë. Moj motër, po. Seriozisht e keti? Seriozisht e kam. Me gjitha të, ti tentove. Por, edhe po m'kapën, unë 2-3 muaj jetë i kam, sepse jam e smurë. Nuk i ha njëri këto, motër, motër. Vla, unë kam edhe doktorin që ta vërtetoj. A është e vërtet, doktor, që kam dhe 2-3 muaj jetë? Është më se e vërtet. Zënjusha ka dhe 2 deri në 3 muaj jetë. Motër, lejom të të kërkoj ndjes dhe për ullëm në përgjërim. I'm so sorry, sis. Lëri so sorry, sister, po gjëndja është shumë kritike. Mos u merni me lojra lafesh, me logje kavaje dhe me vdekjen. Situata është shumë e rëndë. Vajza jonë është e smurë, i ka ngelur shumë pak kohë jetë. Më falë, moj bi. Motër, të kërkojnë djesë dhe njerë, sis. Tashmë është te për vonë. Bia ime, dua të të rëfej diçka. Frenat e makinës i kam prerë unë. Po, dhe familja e takut të tikut. Prandaj po të kërkojnë. Nën, i kam të gjitha të regjistruara këtu. Mora edhe dëshmin e reme të doktorit. O, zoti madhë, një pyetje kam për ju. Kush trapin do vdes në këtë familje? Një sekond, bitemi. Më lejoni t'ju them diçka. Unë jam tepër esë. Ja. Më ka ngelur vetëm një muaj jetë. A, filloj kjo të shi. Aman, mama, se nuk i ha njëri këto, mama. O të vdesi njoni se vdiqem, o miq. Dëgjoni këtu, bitemi. Po. Dëgjoni këtu, bitemi. Si do që të shkoj kjo pun, me të vërtet i kemi regjistruar gjithë, po kjo nuk duhet të dalë jashtë familjes. Duhet ta mbajmë sekret dhe sidomos të mos e marrë vesh familja e takut të tikut. Falë mërë vla, ti kush je? Unë jam taku i tikut. Po ti duhet kishe vdekur. Unë duhet kisha vdekur? Falë po, unë jam gjallë dhe më shumë se sa gjallë. Ja, këtu i kam regjistruar të gjitha. Por e vërteta është se doktori më ka thënë që vetëm 2 ose 3 orë jetë kam.
Maxi, këta njerëz që nga të çmendur. Por malumën u bën ami, diskutime kudo në rrjet, halli madh, bëri mira, bëri keq, po sa u pagua, po kush e pagoi e tjerë e tjerë. Në gjithë këtë diskutim s'mund mungonte as Santuca jon, e cila ka intervistuar qytetarët. Vox Pop. Po shqyr, një plan të hajërit, po prap nuk më hynë punë. Nuk më hynë punë, përshëndetje njërë si fillim të gjithve, si gjithmonë, Santuca, Munela, Nutella në dispozicion. Isha të koncerti Malumës, po si mëre nuk ju erdi zërë, po si mëre gjitha të meshku në shesh, po si s'më foli njërë gjusën fjale, po si nuk gjitha prap burrun, po mua më bëri kompliment dhe vetë Maluma. Hive janë deti! Nejse, pikërish kjo do tjetë dhe pyetja që do të bëj për sot qytetarëve. Çfarë mendimi kanë ato në lidhje me ardhin e këngëtarit Maluma në Tiranë? Le të shkojmë të marrim disa përgjigje. Si kalove? Mirë, si kalove? Si jeti? Mirë, faleminderit. A mendon se bëri mirë ky Maluma, këngëtari që erdhi të mbajte koncert këtu? Shumë mirë bëri. Aq mirë ka bërë, me thënë drejtën se unë s'kisha më lek për radhën e parë, isha ende nga fundi, po do t'ja kisha hedhur unë ato sutjena. Ashtu. Po, t'ja kisha hedhur unë, ti kishte kujtim prej meje. Shumë mirë bëri. Pse s'del në një molomen shqiptar të bëj koncert siç bën ai? Ça? Molomen, molomen shqiptar, Maluma i molomen të dali. Po me thënë drejtën mua mi dha gjusmat e lekve të biletës burri. E se këtë doja të pyse që ku i gjetë parat se jemi në kohë protesta, është njerëzit po protestë? Burri se ti e di, 50% ai, 50% do. A, 50% biletës se pagove ti? Po, 50% burri më tha i takon dhe dalësh njerë në vitë, e ula bra fora. Super, mirë, ja kalove shumë mirë. Shumë mirë, unë ja për dependencë për pavësinë e femrës, individuale, se ajo ekonomikishtja është gjë shumë e mirë. Faleminderit shumë, mirë pash. Mirë pash, faleminderit. Po, largoja të kamerën, largoja më më kap gjithë, mëse më nxive jetë, më kap, ha. Hajtë, shkëma tjetër. Si kalove? Për shumë dhe tjetë. Si jeni? Faleminderit, ju mirë. A jeni dakord, më fal, a ishe dakord me ardhin e këngëtarit Maluma? Maluma? Më fal, një kuj Maluma është mall eksporti apo është prodhimi Karavastas? Më fal, është këngëtar kolumbian. Këngëtar kolumbian? Po pse, mbaruan këto këngëtarët në Shqipëri që po merë një këto nga Kolumbia, juve, si media? Po, qa këngëtar është kemi ne ma aman? Nga po është, jam unë këngëtar, tenori par, tenori par, dhe njëse nga memrin, tenori par, jam dhe skulptor. Biles, po të shkosht e këzyra e Lulbashës, i kam bërë një palua, një gogja palua. Do të të bëdi tu një palua. Se gocën, më shpërshëndrove fare, të një shlidhe ka kjo me pyetën që të bëra. A ishe dhe akord që ti me ardhin e ti këngëtarit që të këndon të këtu në Tiranë? Kategorikisht jo, kategorikisht jo. Po pse? Po sepse, tu nuk kanë vdekur akoma këngëtarët. Po ja në këndonjë, në këndonjë gjë, për shumë. Marë doti, kjo ndonjë preferencë veçantë të të këndonjë? Duat më përshëndesë është ti me diçka speciale. Atëherë. Ndegu me da fina së lë kundi, krahu i një zogut në agim. Oke, falenderit, ishte i shkëllqyre. Ja, bra. Koncerti arqëm dhe ishte pa tjetër ti. Këto këngëtari duhe Shqipërisë, jo këto Maluma, që janë këto. Falenderit shumë, mërë pa. Ti nuk ditë më kapësh mua, ti e fajtoj që kam gjelë pa burë, ta dish. Hajde kapëm atë djalin, hajde. Hajde shpiti. O, djali, djali. Qaka? Ua. Jo, jam gazetare, intervist. Po, më të njohë, më të një pjotë. Po, ha. Po, shumë të ndishtë, shumë nga mrapa. Si e? Mirë, si kalove. Mirë, mirë. Më të uaj, ma bëjat pjotën e javësë. Se, më falë një sekundë se më nëzitova shumë. A ishe dakord ti me ardhin e Malumës në Tiranë, koncerti që mbajti ai? Pse, erdi Maluma? Si jo, më erdi ditën e verës me 14. Erdin 14, po si zbajta unë, unë kam fituar dhe 2 bileta. Si erdi dhe i dhe se mora vesh unë tani të vija, unë a i fitova 2 bileta, duhet vija. Ke fituar 2 bileta për Maluma dhe i dojgje kote? Po, më 2 bileta dhe më thosht aty special, vendet speciale. Më falë një sekund, po me që kështë 2 bileta, me këtë shkoje ti një? Po me të dashur në time do shkoja. Wow, apo që kur u bërë me të dashur ti unë të intervisoja për javë? Që në atë momento, me thënë 25 minuta, pas i doli lajmi që unë fitova biletet për të Maluma, u bera me të dashur, a dera erdi, erdi vetë. Si erdi vetë? Erdi vetë, ma api derën erdi, erdi shumë shpitë, pa menduar.
Po tani ka mal, tani që mbaroi koncerti, që u dha. Si që erdi mos. Ah. Mos iki. Me siguri, ka partive. Ti iki kot në shpita, me thënë ta shikoj, nuk do jetë. Po ti, thua e shtyr koncerti, mojnë tjetër. E shtyr. Kam pushë me... Të tentoj me një mënyrë ata në inshalla, faleminderit. Ha, mirë pa. Faleminderit që më informove, ciao. Ciao. Përshëndetje. Përshëndetje. Bill. Po, si kalove? Të mirë, faleminderit juve. Çfarë mendon ti për ardhjën e Malumën në Tiranë, në koncertin që mbajti? Ah, duhet vintaj? Ah, e ke fjalën për Malumën ti? Po. Ah, jo, më shumë gabim. Shumë gabim. Se duhet vinte një herë të rinte në shpinën e vet, të rinte ngrohtë aty. O, oh, pasha. Apo s'është ngrohtë andej nga është ai, nga është ai? Kolumbia. E bravo, andej domethënë. Ke të drejtë në fakt se kisha parë në këtë këndvështrim, po njerëzit që shkuan në koncertin e tij, kanë bërë mirë, kanë bërë keq? Gabim. Shumë gabim edhe ata. Çush janë ja, erdhi Maluma se kush erdhi të rinin, mon shtëpi të rinin, njerëzit ngrohtë shritshin çmimin e naftës, e kupton ti? Çush kjo shpenzon lekët kodem kod këta njerëz për Malumrat e Talumrat edhe Malumjat. Çfarë? Kuptoj, e kuptoj. Po njerëzit që preferuan të dilin në protestë përpara kryeministrisë sesa te koncerti i Malumës. Po këto kanë bërë mirë apo keq? A, këta po, këta kanë bërë shumë gabim madje. Sepse dhe këta duhet të rinin në shtëpi, të rinin në grot aty, me njëri tjetrin të përqafuar. Që janë më këta njerës? Ore, kanë shtëpia, s'kanë shtëpi këta njerës? Nuk e kuptoj si dalin, pse dalin, për çfarë arsye dalin njerë? Ajo që nuk kuptoj në shtë, a ka bërë njeri mirë në i gjënë Tiranë si pas teje? Pa. Kush? Unë. Kam bërë shumë mirë. Unë pagova 1000 euro për të ndënjur tek ajo zgara korçare me Malumën. A ti ajo vajza që pas ka dal me Malumën pas koncertit. Ja një djalosh që me siguri do këtë qënë të koncerti, me ndoj, po ta pyesim. Djali, djali, si e? Qa ka? Me mua ke? A, me ti, me ti. A, me? Qa bot? Si ka lut? Kush të klani, a? E, klani. Ha, qa? Ky koncert i Malumës që erdhi Maluma në Tiranë. O zot, aty u bof dita i mi, o zot i madh, inshallah dita i mi aty Malumës, si e ke Maluma? Maluma. O dita i mi, o zot i madh, o zot. Se o se. Dita me gjithë familje, me gjithë kalamoj, me gjithë gra kalamoj çaka. Po ç'a ndodhi, ç'a ndodhi? Un kam i dyshon kështu me brek me sutiena. U kanë ardh gocat atë ditë. Brekat 28 palë, jo po u deja hudh 4, u deja hudh 3, s'kom pas të hera që punë mërë. Po hajde mërë pra, po Malume, po hajde më la. Pra ato të kushet që u hodhe në skinë, janë dirë të të... Një atë janë ato, 3400 lekë pa ta morën këshu me shumë mitës, ishita 8000 lekë, se tha du t'i shofi, tha që t'jendë mdoja, tha e këshu, e kupton? Tu bëv dita i mi tu bëv dita, sa kena punua dita ta maj men. Faleminderit, hajde prape, legend. Sa po i shkruaj ta Malumës, kryqë nuk besoj që do kemë nevojë më për ju. Gjithsesi, nga unë Santuca Munella Nutella, do të shihemi javës tjetër dhe bëj shaka. Më shkruani në Instagram. Mua, mirë pafshim. Kemi mbritur edhe sonte në fund Klanifornias. Vërtet faleminderit shumë që keni qëndruar me ne. Ne do shihemi si gjithmonë. Të shtunën në ardhshme, deri atëherë, kaloni sa më mirë. Natë mirë. Moj Evropë, Evropë vjetër, si nuk gjete një rrugë tjetër, kthema botë. I ka mua dur vetëm pjesë që i duhet. Në qohë këtu, ja. Ja, pjesë që i duhet, pasë lajka. Hapu të vdesin vet. Hapu të vdesin vet. Hapu. Se ta vrasë sigurimi. Se ta vrasë vet të vdesin vet domi. Më vjen vdesin vet. Hapu. Më vjen vdesin vet. Presin, ku e ke presin?